Lojm pak të utën në kom, se dash të shikus të ndërruar, pas që mjë thonë mirë mëroma, aksisane, sa thamë jemi popull baksuz, vala kemi edhe na fak pak se qëfar këngë të bukra e qëfar këngëtare kemi. Për shemë të uta Kurti. Jo që di gjo, po artin s'ka nevoj me ditë, ndin njeri. Nuk u qova se këta pëmkeshin që i këmë thonë një musafirit, nuk u qova me ta marrë mikrofonin, po u qova me ta respektu artin, o që shto? Vlenë edhe për ty të utë, falimderit shumë që lakë artë. Falimderit shumë, falimderit, në atë si qdo e të kemë tjesë. Të utë në kemi diqysh si qërshi ambitorte, sepse sonë të është emisioni fundit për këtë sezon. Se mes për të utën do vetë këtu. Të utën gjithmon kërë të thrasim në vjen me knasi, falimderit të utë. Falimderit shumë. Sigurisht që në të ardhme të biboni intervjis këto vla, një sahat e gjysë, me të mënu, me të qmënu. Me dëshiren ma të mënë. E me të nëzër një 5-6 kongë të mira. Falimderit. Tu jatë, mirë po, pak blitë shtu që shakalove që të pandemi. Fatë mirësisht gëzojmë shëndet mirë, që ka është ma me rëndësi. Për ndryshe, mendoj si gjdo familje në këtë ko, me fmi, vërtet ka qenë sfide madhe, mirë po të e marë parasysh që gjithë shka kemi bo për të mirën e shëndetit mas parit prinderve tanë, mas tenat mive, pas taj sakrificë shumë e madhe dhe me punu prej shpis, mirë po besoj që kjo pandemi ka prek se cinim prej njeve, kështë që besoj ja kemi dollë disi. A jetu dhonë mësim, po? Po, po, po. Të utë është profesoresh e pianës, apo? E solfeggios. Solfeggio, mirë balë. Kështu që të utën kemi të kompletuar dhe, du pëthonë, ju përmbajtë regullave të utë dhe nuk ju besove thashe themeve që pëthojnë sërsh gjokja. Jo, jo, asë njëherë, unë shumë i besoj që si smundje, si virus që egziston, kështu që jam mundu edhe vazhdoj me ju përmbaj dhe të komplet regullave që kanë qenë dirë më tash, besoj edhe tash e tutje, kështu që besoj që virusi është dhe egziston. Falim deri të utë. Qika të utë të sërshë atjeti, ku mboja dy fotot mira, të i qoj ma vonë të utë. Ok, falim deri të utë. Falim deri të shumë. Edhe, miru pafshëm në emisionet tjera. Miru pafshëm. Shumë falim deri të utë a Kurti, shikus të ndëruar, parë se shkëm të mësafirit, ti falimderojmë sponsort, pas taj kemi një mësafir, weh, me titoj shumë, po titoj për një ma. Edhe,
falenderoj sponsorët, po më kujtu një ditën rreth. Rrethi, nuk ka për ne bre rrethi në komunikacion, nuk është për ne rrethi bre. Jenë semaforat. Semafor me zorë, kuqe, nalo, jo rrethi. Po mdo këtë që kjo rrethi me semafor, një fa analogjie me këto masat e pandemis. Kur në thanë mshelunin në shpi, u do të mu mshelë, semafor. Si në thanë dilni, po me kujdes si në rreth, e keni pa lëmsh, nuk keni për ne për rreth, për semafor, me të kuqe, dang. Kështu që edhe për pandemi vlenë, me zgjidhëm bre, ma vonë na fol një super profesionist. Faleminderit, edhe tjetër shepëm le për shtype, Ylber, se ti e i meqëm. Aki po, shkruin në Facebook figurat publike, për shemëll, Besim Dina, status, apithojnë asaj, fol, edhe në fund të shkruin apet, bëdë. Kështë që dhe mek, adin, unë jëmë prej ma. Nësë përbinde me emën e me mbjemën, përbinde me inicialja. Në një veshë që se në fund, bë dë, dhe mek, unë jëmë pa vëzvese. Të mira, do këmë tjeshtë, apo kur realizoni, del pak si ma fellë. Po, kua fol, bë dë, dhe mek, besomni se unë e keshë, a jam njësot dijetën faqe bukatë. Qeveria mirë, ma vonë këj me folë edhe për mësafi, a birë, botë, Prodhimet vendore, janisi me shindi, prudhën sulfate që i duhen tokës sun. Mbi të gjitha është prodhuz vendor, super kualitativ. Na duhen sulfatet, i kemi përmen emision pas emisioni, po pelet zojmë njonin nga sulfate për shamulli bakrit që ka duhet, për shdukin të këpurdhave të pemt, për sëpërkatin e ardhis rushit, për sëpërkatin e gjitha pemve dhe perimeve, përdojt për lyrë në shtyllave elektrike, për mimbrojt nga kalbja, përdojt për pastrim të ujt në bazenit ujt pishem, për pastrim në gypave të ujt nga algat, në pishina për pastrim dhe zhduken e algave, paste përdojt të këthundrat e kafshve. To e në kundra, unë jem të folë për thundra. Në industri përdojt një minjera për nëzire në pastrimin e metaleve. Këto i bën shendi, është shqip, o kualitet ndër të rallët në Balkan, po me kualitet ndër të parët në Balkan. Kontaktoni shqiptarin. Jo amena, mua marrë se kopëm krejtë. Faleminderit Shendi, Shendeverë. Faleminderit. Banesa. Ki Banesa përmi 100 metra katrorë, ta shtithu u e madhe përmi 100 metra katrorë. Ki dhe në 100, në altrejt. Të lëfare. Banesat kualitetit lartë, me si përfaqe qëfare juve ju konvenon, këto i gjeni në Linda Premium Residence, Altrejt Center kjo është. Një kompani mjaftë serioze dhe me punët që i bojnë i përmbahën edhe ma tepër sësa që kanë premtuar. E këto premtimi këta i kanë shfaqë në katalog, po jënë edhe ma mirë sësa në katalog. Pse? I kumë pa vetë. Për ato familje pra që kanë dëshirët të ndryshme, e kur së ratohen tash në Linda dije që i kimur atu, që thotë poplë si me dorë. Kontaktoni në telefon, ju presin, ju mirë presin. Faleminderit, Linda Premium Residence Altrejt Center. Banesa, mëe! Shka këmë thonë që e të rjave në kalune? A, e këmë thonë që zanatina duhet. Edhe doktore, ku nuk o mjeshtër, nuk o doktore mjerë. Doktore që di me të bo pytje të mira pacientit, që ajo doktor, një shtërlëk, marakli, e përvën këto, e bën këto ajo, veç teori. E kur t'je mjeshtër, je i zoti punës jote. Këto ata mundëson, meister, training center, meister për më bo mjeshtër. Për shemot, nësë unë ju pëlqej si moderatorat e dushme thonë, besim vala mjeshtër je për këtë zanat. Që kjo është titulli majlor. Fëll, Ylber, po jo, Po, s'ko ka këtu? A, në telefon. E, më me se pedalohës që ki telefon. Shka bojnë drejtimet në majster, asistent i kualifikuar për mekatronik. Mekaniken, më thonë, edhe elektroniken. Pastaj, asistent i kualifikuar për instalime elektrike. Rrymen më shti. Ty të vynë vishë prej Kosovës A ose B, me të rryma i thu, ta shemas kom punë unë e këtu. Po pra, me shtrirën e kablëve, me priza, me krejtë, zanat, parët në gjepë, si zotni i zoti vetës. Këta ta mundëson majster se krynë trajnime me,
profesionist. Ku... Edhe ligjin e omit e krejt, se datë mësën aty për burë krejt, se jo biqe përmendim ligji omit, shka jo s'digjo ligji omit. Nuk bën mishkin ligjet e omit. Këto i mësën nga profesionistët një majster, pastaj, thët, për nën mujë dit, e shen vetën që i bo mjeshtër. Ta mon mjeshtër. Edhe, aty të përnuti edhe me rogë, a e dijet, ku të bën nën mujë, a i shefit thët, për më pëlqen të besim me punu, a si, po, e janë të negocojmë për rogë. Kërkojmë ngritje të rogës, si, më bo mjeshtër. A dhe të të rri, sepse i bo mjeshtër. Më thonë, bo është mjeshtër në kone lirë, letëzën, mas në i letëzën që si Schopenhauer, si sen, a diko të dhe kusha mjeshtër, bo Lapovic të aftofi për gjithë shka. A du me folë për kësi po, a du me folë për asi po. Zotni, trak, qyre qetra shka është, për nënë mujtë, më thonë, bo është mjeshtër. Qetra, shka bën vaki këtu, mu shkollu, mu pagu, bën vaki vishën majster. Shka thot, majster ka bashkëpunim shkëlqyrë me agjensionin austriak për zhvillim, ADA, ka shkurtesën, ku pjesë e këti projektit përbashkët ofrohen 30 bursa për student profesional. Edhe burs. Austriak mo, më thonë bashkëpunim me Austri, kur ta pranon Austria si kualitet, majsterin dije që aty ka. Aty ka. Kontaktoni me, edhe caktoni termin, me trajnerët e majsterit, gjindet në magistralin Prishtin, Frejzaj, të majtë, kofse njësë shpi Prishtinës, kofse njësë shpi daljes Frejzajt, e kinë djathë, po shumë afer, dhe më thonë kilometri i 4 pi Prishtinës, më rinë atë të telefon, alo, 044, 75, 75, s'ki shka bënë, thu, hatë me dhe he 75, zërë, alo, urna, më ka përqy qështu, shka ka thonë a i hum gati në oksigen, i hum besu, shkon bindësh që qështu a bosh mjeshtër, majstë. Me austriak bashkëpunimin, për bra, që si sene, serioze, bravo, good. Ma vonë pijim kafe të princit, princ kafe, prodhus vendor, Lioçk, që tri në një, qmimi edhe malirë. Edhe bravo në pandemi, halo që i kini liru. Prince Cafe. Orna? Apo, tu pi kafe, tu këshu artë moshën, a? Që, dhe më thonë, pi kafen, artë moshën. E kini edhe oksigenin, atë? Masë e del, po, edhe të plan, el, kafe. Edhe një. Falimin derit shumë. Shikus të ndëruar, që është episioni fundit për këtë sezon. Jënë mërzit? Jo, kella shefin e keq, tash ka fundi këtë pëndojnë. Shka botash? Kokërshpinca keni mu botash, që ka thonë Merovci. Tash ka e të vejnë, Facebook, kës pëdin, aj pëdin. Kella më folë me një profesionist sonte. Që, po, cërë kanë më kanë pru? Vëshëni. Që, që ku i kom atje? A bënë kamera që të me miqitën banak? Që ku i kia të? Që ku i kia? E njësë, lirësh, që? Që shfar si vije? A bëtë së biro? Edha dishkam tha, të uta, tha thuj këm dësht me tirën fillim të pandemis, po e mënal me ta ledzu si vinë, e deje marova bashkë përsan. Një njëri plot se, plot profesionalizem, plot përkushtim, e i ka përbalu disa sfida njëtë, edhe është i frustrum pak, a di botë nërvëz me do padrejtësi që i bonë me plot humor, kuptohet, ama kontributin se kanal për popullin tonë. Është profesor doktor, specialist për që si farë epidemije, pandemije, endemije, shka e në to si në kara pandemija, vjen nga një tokë shqiptare, e shkëputur nga ne, nga vuthaj, po i leni rritën këtu, tha si ju më rapi malit e në rafsh, ma vonë në kalzën, profesor doktor Isuf Dëdushaj eftër në skenë. Që profesionisti? Mirë mëma, mirë së vgjeta. Mirë që erdhe, prof. Shumë mirë këti po që erdhe. Ashtë knasi e veçantë me qenë këti mision. Se, prof? Sepse është emisioni pa dushim me shqyqumë në Kosovë. Hajtë, prof, mas e alisë e bena lafdu, pëse? Edhe jashtë Kosovë. Pse, prof? Për cilë gjitha një Evropës,
është një emision shumë edukativ. Ku edhe njerëzit që mendojnë që janë shumë të mençëm mësojnë gjëra të reja. Jo personalisht, por s'e keni mësuar. Emision që mund të shikohet me familje. Domthonë është emision ku çdo herë diçka ka të re. Është emision që është mjaft edukativ, është arsimor. Madje nga një herë të vëj pa pyetje që u bëni musafirve, gjithsesht fizik kur kryhet, thëmë, nuk e pas kemë ditë këtë. E sa mirë më konë të mirë. Dhe më thonë, është e bukur se e planon si se ke ditë. Pa. Dhe më thonë, kështu që ju keni arritë bëni një punë jashtë zakonisht mëdha, me gjitha këto emisione, që asë një herë nuk ka ndodhë që shqyqysh me një atje të ullët, po shumë e lartë. Dhe vërtet është emisioni më shqyqy mune, i tha Shulberi që e kom jaran që 200 vjetë. Që? I tha se kjo është një emision i jashtë zakonshëm dhe shpesh herë ndodhë të shqyqy edhe në reprizën. Dhe më thonë që ofse mua më tërhjekë, që është i vetëm emision që vërtetë më tërhjekë, e shikoj pas taj reprizën që apët gjatë ditës. Profesor, faleminderit për këto fjalë. Nuk të ndryhyva se është emisioni i fundit për këtë sezon, e për kena shef me në lafdu dhe me ka pak. Po, të regoni, i thunë hasës, hasë për s'ke orë, tha, në ledhë një fundit partisë, ishe partia komuniste. Tha, me pa ditë që është e fundit isha orë, e që në burgë. Prof, e kjo është të fundit për këtë sezon, sigurisht, por kemi qefë gjithmonë mi përmbyllë me mësafer të cilët vërtet kanë kalu shumë njëtë, e sonë dhe sa do pak për në shpalos, për ne mjaftën, dhe është edhe situata, si jeni njëriu ma adekuat për situatë që po kalon populli jonë dhe e gjithë bota, kjo është një ndër argumentet ma të pathyshme që na jemi pjesë e botës edhe neve nga kaploj kjo pandemi, po pyetja e parë për dhe vetë, Lul Raka, profesori, është fër profesori dhe fër doktori? Luli është ndër figurat e ndritura të mikrobiologjisë shqiptare. Ndër figurat e ndritura të mikrobiologjisë shqiptare. Bona këtë pyetje, profesor, dhe Luli ka qenë mësafena, ka dhonë shumë shilla me qëllim që ti bindim shkuzit që shkatëfëllil. E këmë përqen me shumë vëmendje. A i djallë shpresoj se kam arritë shumë. Ka qenë student i mirë, ka qenë student i imi, të ashtë adhëm qesë pak menë, mund të themë se shumicin e provimeve i ka përgatit në gjuhën angleze. Shumicin e provimeve i ka përgatit në gjuhën angleze? Dhe ai djalë është post profesionalizmit, është me shpirt shumë human, një familje fisnike, dhe ai ka shku në liberi, ka shku drejtë vdekjes. Në të ebola? Të ebola, për arsye se ebola është smundja ma tragjike që e njef njerëzimi, ku vdekshmënia rrinë dhe 90%. Dhe thënë drejtën pra se që tikaj, unë e thila në zyre dhe këshilova që me mdegju mua nuk shkon. Pa i shkoj, dhe të gjithë njerëzit me ndonë se a i ka shku për lek. Ja. Nuk ka shku për lek, u këthysh në shëmirë, dhe kërë këthyrë, pas taj i theshemi këthyrë sa më larkë prej neve, dhe i sot kalonë e faza inkubacionit prej një stenditit. Kështu që unë këmë fjallë të mira për to. Dhe në ka dhonë këshillat mira, kështu që prof, na nuk pi përmbaham këshillave të profesionistëve. Ashtë shumë... Se jemi si popull kështu që si përmbaham këshillave? Shumë keqë. Besim se, kur filloj pandemija, që e vërtet është një fatkesi që ka godit botën. Televizionet tona, komtare, lokale, bënin intervista me njerëzë në rrugë. Jo, kjo së kur gjanë, ne kemë pas gripin e thive, jo kemë pas gripin e derit, jo gripin e shpenzve, jo kemë pas ethet e mive, jo këto. Edhe unë i luta televizionet që mos të intervistojnë qytetarët. Po pra. Që nuk koha me i të pytë, qytetarët që ka flasin për Covidin ose koronavirusin. Shkoha profesionistë. Po me i folë profesionistë. Po. Edhe ta shë shifni, situata shumë e rënë, është vërtet shumë e rënë,
Pse po të meron, sepse kjo smundje ka fillu e zyrtarisht në fund që janë në fund detrojit vitit që lëmë pas. Mm-hmm. Jëmë shumë i bindum se kinest i kanë më shef rasët. Ka ma shumë. Po ka ma shumë, po ka fillu epidemia ma heret. Mm-hmm. Dhe unë jëmë shumë i bindum se epidemia tje ka fillu në ka fillimi shtatorit. Dhe ata e mendue, kanë mendu që do të ambullojnë në kërë këtë falë. Po, po. Dhe në fillim që janë ajë që më praqit rastët. Si rrodhe kjo, ka erdhe, ku shë solli Dorontinën? Ku shë solli, prof? Dhe në drejten, kjo virus, i njotur si koronavirus, është virus i ri për mjekësinë dhe qarqet mjekësore. Mm-hmm. Në vitin 2002 është zbuluar vllau i madh i këtij virusit, 2002-shin. Po, që është konsideruar si SARS. Mhm. Një smundje shumë e rëndë dhe atë kohë kishte përfshirë 38 shtete të botës. Mhm. Me 800 vdekur. Fatbarësisht e theu qafën shpejt. E theu qafën shpejt, po thotë. Po, dhe kështu që kjo shkaktoi një habi pastaj te çorçe shkencore. Në qenë se është virusi i njëjtë, është familje i njëjtë, kjo jeton në natyrë, mm-hmm. në kafshë të egra, dhe pastaj me kontaktet me kafshë, me kontaktet me jargë të lakurigjve, me kontaminimin e ushqimeve në tregë, sepse njerëzit e dinë, kinezët hanë çdo sen që i ka katër këmbë pos karrikës. Karrikat nuk i hanë. Dhe kjo ka bo që ky virus të ambientohet. Në vitin 2012 është praqit që mersi i virusit korona, që ishte vllau i dytë. Dhe tashi u praqit korona, që e morëm në smundja Covid, dhe është i fatkesi masive që ka kaplu botën. Prof, është shumë i rrezikshëm kë? Nuk është shumë i rrezikshëm, po është i rrezikshëm si është virus i ri. Dhe pas dëmeve shëndetësore që asnjëherë nuk më ka shku mendja që të ndodhë në shekullin e 21 që të shkaktojë një smundje infektive ka shumë viktima. Mm-hmm. Për thëmë ka shumë viktima, e komparasysh se prej vitit 57, ku është paraqit gripi kinez, që ka marrë me vete rreth 1.4 milion jetra në krejt botën, mm-hmm. kjo është pandemia më e tmerrshme. Koronavirusi. Koronavirusi, sepse në 81-ën u paraqit HIV-si. Po. Ka vrarë mbi 50 milion njerëz. Por si, mundësitë për ndalimi që janë shumë fuqishme. Mm-hmm. Në përhapje të ndryshme. Këto smundje që përhapen me spërkla, kushtimisht me ajrë në Afri, të shkaktojnë smundshmëri të lartë. O Besheja thotë, në një të smundje janë 3 vetë. E vërteta është me madhe. Për arsye se spërkla dhe në 100 mikron mund shkojnë deri në 1 metër. Mm-hmm. Kërsa ato matima në 10 milimikron, arrinë edhe 2 metra dhe ma shumë. Aha. Po që është një e vërtetë është se në qofë se ju keni marrë dozë të vogël të virusit, a i futët të në rrugët e si për me të frimatu. Dhe për gjitha ditë, rrinë shumohet dhe pasaj ka aftësit dhe përtimi dhe në pjesë të matë ullëta të më shkrive. Mm-hmm. Dhe aty që ka ndodhë, bënë destrukcion, i dëmëton alveolet, i mbush me langë, me pneumoni dhe sirotrofati pneumonis dhe insuficiencës pulmonare, njerëzit vdesin. Kërën sasirat e vogla, që ne i shumë doza subletale, nuk jep smundje, por jep imunitet. Aha. Jep imunitet, kërën sasirat e vogla? Jep imunitet, unë për i ndegjaj ekspert, të rëjve ndryshme bisedojnë. Inteligenca imunologjike mjafton që disa virus, disa bakterie të futen në organizëm dhe të provokojnë krijimin e antitrupave karshi atij infeksioni. Kështu që
Tash pse them është e tmerrshme? Për arsye se dikur rreth 4 miliardë, 4 miliardë gjysë banor në botës kanë qenë të mbyllur, të izoluar. Në këtë kohë? Në këtë periudhë. Po. Dhe kjo ma kujton Murtajën. Murtajën. Ma kujton Leprën. Kur qytete që nduk të shkreta. Mm-hmm. Qytete pa frimorti. E shef New Yorkun, Washingtonin, Parisin, Londën, Romën, Madridin, Kajt. Prishtinën tonë, shprasta. Dhe kejot në ndërdien tonë, edhe në vedien tonë një situatë alarmante. Sepse nisa ndutë ditë që 70-80% të njerëzve që preken me këtë infekcion, e kalojnë në këmbë që jetëllë na, fa shenja që mundjet, në asimptomatike. Ka, profesor, apo? E kalojnë, për shemull, në që ufëse je kontakti 34, s'ke fare shenja. Prof, nëse dikush është kontakti parë, ajë që ma njëtë mu, ajo më në prapë. Një gërim sa ajë, po aqë i fuqishëm. Jo. Pse? Je ma i letë. Sepse... A nuk zhvillohet ajo, nuk e gubohet? Dhe ne kam thonë, kur kemë sushku, valla, se u thashu në në prej televizionin, ma di këmë qenë dhe në televizionin klanë. Dikur thëshim, sa ma shumë pasajime i bo virusi, bëhet ma agresiv. Nuk bëhet agresiv. Nuk bëhet, se hu forcë invazive, e hum virulencën. Kështu që, ta shi kjo që po ndodhë me Kosovën, ku numri po shkon në rritje enorme, ku u bon disa gabime, që u bon hapja e për një hershme. Së është dasht mu hapa, po? Së dasht, dasht në graduale, dasht të qiqojmë, së dasht të shofim, të kjetë ma pak, në që fëse i marë me aspektin shkencor, që 20 vatra. Ose mos ketë minimum për 14 asë një rast të mundjes. Atëherë me fillu mu hapë? Atëherë me fillu mu hapë edhe me kalu mirë. A ka kërku dikush për josh këtë këshill nga Ministria Shëndetësisë? Jënë bua për pjekje, po është shumë vështirë zbatonë këtë mosa. Që po e thëmë besim, sepse, kur u paraqitë së mundja, në thiri ministri, ish ministri shëndetësis, Arben Vitia, që më vërtet publikisht e falenderoj për një punë të gjerë zakonisht. Mirë, ka polnu shumë. Edhe mua dhe profesor Marën Bajromin, që dy njerës të matë vjetër, a jam që infektolog, unë epidemiolog, dhe unë ju thërsh se ne kemi një mjekësi të brisht, po kemi një staf trajnum. Në më thonë stafin, njerëzit i kemi të mirë, po infrastrukturën jo. Infrastruktura dhe vetëm e mënyrë që është parimi por epidemiologjik është izolimi. Po. E dyta, ajo që nuk është realizuar që unë kërkova, ishte se në parimet epidemiologjike, aty ku të nxanë smundja, aty ke menajt. Që aty du të mëndaj me së pëllivrit. Dhe i sot kalën epidemia. Edhe ku fit, erdhe njerëzit, ama 34 para se të shpërthejnë paraqitjen rastet e para që i quajmë rasti zero, gjithsesht X, ne mbyllëm shkollat, mbyllëm universitetet. 1220 shkolla dhe kopshte i ka Kosova, institucione shkollore. Dhe më thonë pjesa me vitale e populatës u izoluet. Undarë e lojna sportive, me klerin musliman dhe katolik, u morën vesh. Që mu mbyllë. Që mu mbyllë. Për arsye se, ashtu, kishim shansë të kalojmë ma letë. Unë e falendroj popullën që ka qenë shumë ndëgjushëm. Po. Për arsye se ka pas ndekim shumë fuqishëm shëndetin mendor. Kjo pandemi. Dhe sot, qka ka? Ka rritumë në 8 milionë. Që janë të sëmurë, që janë diagnostikua, më së dasim së është numri i të prekurve që e kanë kaluë. Që e kanë kaluë dhe që nuk e dinë. Po, vdicën në shekullin e ri, vdicën gjitha ta njerë, që thotë, po ardhin gjysë milioni.
Po u them se kjo është mbi 1 milion të vdekur. Se mund ta imagjinoni, disa shtete të Afrikës, Amerikës Jugore, gjithësisht Azis, vetë Kinës, nuk kanë kohë, nuk kanë kapacitete. Me majtë evidencë. Me majtë evidencë dhe me informu organizatën botërore shëndetësore. Organizata shëndetësore u vënë pak me shpallet pandemisë. Nuk e morën seriozisht italianët. Nuk e morën seriozisht spanjollët. Dhe e paguan shumë shtrejt. Pse ka ma shumë të në Amerikë? Për arsye se Amerika evidenton çdo rast të smurë, çdo rast pozitiv dhe çdo rast vdekje. Unë e pashë një natë në televizion që ishte tmerrësisht e rënd ajo, kur hapen 10.000 varreza në Brazil. Për një ditë. Dhe njerëzit tanë thonë, kjo s'o kur gjo. Po mirë, mos besof që shkoni në anej ka klinika infektivit, si thotë Shqipnia, ose shkoni që anë klinika universitare, i shifti do heroj gjallë që flajnë për koridore, që janë shkërbim të popë. Asnjëherë nuk e ka dhënë provimin mjekësia si që ka dhënë tash. Për arsye se prej vitit 99, se ne jetum një periudhë historike 90-99, shumë dramatike, kur rrëdhë 2500 punëtorë shëndetësorë kënë përjashtu prej pune, mjekë, profesorë, emnat më të ndritur të mjekësisë shqiptare, po, të Kosovës, dhe mandej punon mjekë institucione shëndetësorë, hapën në poliklinika private, po nuk mund bëhet mjekësia, po klinikë, se shërbim tërciarë. Dhe tashë, ku pashe, hupi besimin e mjekët. Normalisht, hupi besimin. Gjë pa rushin piqet. Vjen, unë e them, një lugë kos i prisht 100 litra qumsht, nuk i len as kos as qumsht, dhe më ndej, jo filan doktori i korruptum, jo filan doktori i vje dhe këtu, jam morë 10 euro dhe ku, jam morë 20 euro. Dhe u kryoni mundësi që të hapën dezinformata, të kryot një farë barjere mrapsht kërshi mjekve Kosovarë. A unë u them me kompetence prej vitit 76, unë jëmë pedagogë në fakultetit Këmqen, e fakultetit mjekësi dhe di se çfarë kualitetit kemë zhjellë. Kemi të mjerë. Besim, jo ndikur rrëth 1200 mjek shqiptarë të Kosovës, prej Zelandës së Re, Australisë, Brazil, Meksik, Amerikë e dhe në Aljashkë, s'po flasë për Evropë. Data janë pedagogë, janë profesorë në universiteti, janë drejtuar klinikave, janë mjek me peshë, rakja dheke u pamë, që thomë në nëmëllësi, u lajmërunë, edhe për e shofim se qëfarë figurash të ndritur të gjithë, ata 90% kanë studiu në Prishtinë. E qështë është e mundsh me prof, në non-stop, thojemi, kemi shkollat dhe fakultetet e dopta, e ju pëthuni që kemi mjekë botërorë. Mjekët që kanë kry fakultetet e mjekësisë në Prishtinë, kanë qenë dy probleme. Fillimisht, njën e kanë su profesorët në Universiteti Beogradit, Zagrebit, Ljubljana, kanë qenë të mirë, Shkupit, dhe Tiranës. Po. Që ata kanë ngulit në shpirtën mendjen tonë në antë parë humanizmin. Sepse një person që ta studion artin e mjekësis dhe mjekësin, 24 shekuj më parë, Hipokrati, ka thënë të konsideroj si prind. Dhe unë rrugë qëtës, ju këmë thënë studentave, të mi, nuk është rastësi që keni studiu mjekësin. Ka një forcë bëjë natyrore që i gjithë njerëzit të cilët do t'jenë shërbim të mjekësis. Në qovë se ju keni marë mjekësin, më bëtë pasën, më se këzafshë.
Mos e gëzofshi, ju ke thonë. Edhe ju thëmë prapë, parashyre se mjekësia në anë parash të humanizëm. Më kara me vizitue një numër të madhë të universiteteve të Evropës, të Amerikës, dhe shumë vone këmë kuptu se fatë kësishë mjekësia në bërë biznis. Edhe më përëndim, a? Në bërë biznis. Kështu të na, njerëzit ende e kanë një shpirt barësi, se të s'ka gjama fëshirë, kur dhe pacienti, e ti nuk e dinë se a i ka 20 euro me ju shqirë fëmijë të shpia, e ti ja merë. Për një vizitë. Që shkeni funksionu ju, prof? Unë e 90 më ka nërgu prej punë. Për më nëjë në kësi raste, plëtë herë kemi thonë, s'ka në bëjë pagesa, po? Jo, unë 90 kërë më largun prej pune, pa? Më tha një kusherin jam, po t'alëshoj shpinë hape një ordinancë. Rëtë 200.000 vetë u largun nga puna. Kosova metë në një gjendje alarmante të shëndetësore. Unë bëllë fakultetit të mjekësisë, unë bëllë në shkollat të mjekësore, njerëzit me të në pabukë. Thash jo, që jo? Thash e s'këm pare, po që dhe më pare? Se du t'gjullon pacientave. E jo më ju marë. Qështu me nënja? Dhe... Dhe në vitin 99, nuk kom hapë ordinansë private. Po mujtë hapë ordinansë private. Si epidemiolog, si imunolog, si mjekëse, vërtet, këmë investu shumë në shpirtin tëmë dhe në mendin tëmë për mjekësin. Se nuk le t'i esh mjekët, i thush vetit, mjekëm, ha? Për arsye se, shpesheru këmë thonë studentave, më shqyni vesh një drejtim. Sepse mjeku do t'a njef mirë historin, do t'a njef muziken, t'a njef artën, pse, prof? Të kesh kulturë, të ledzënë. Qka është bërë në rrugë të jetës? Qka ka të bërë mjekësia dhe studentë i mjekësisë? Janë me qinda mjekë. Gjatë historisë mjekësisë, e këtu këmë bërë historinë i mjekësisë botërore. Ta është dalin të ribe? Të cilët kanë sakrifiku jetën e vetë për tjertë. Duke bërë eksperimente me vetë vetën, që të zbulojnë barin me ndihmu njërzimit. Dhe i kanë lënë me shkrim, kanë përshkrua efektin e barit dhe i sa trupi u karatëso. Edhe ata janë, e a janë shmjek. Të shi, na i kemi mjek të mirë. Vërtet i kemi mjek të mirë, që s'munën bindë kush, po flasë prej vitit 69, kërë hapë fakultetin mjekësisë, si ka qenë fitoria me madhe e popullë shqiptarë. E deri në vitin 2017, kërë më pensionu unë, flasë me kompetencë. Se studentat e mjekësisë, aty ka qenë i gabim bëshim. Ku? Se ne i ke marë studentat të matë mirë, në zonë sa të matë mirë të Kosovës. Që i thomë na kajmokën, këndyrën, e në zonësve e kemë prunë mjekësi. Gjithë edhe këmë kritikua. A da është me shku në drejtësi. Më zanë si të është këllqyshë. Në drejtësi? Se njëna duhet një drejtësi, se shtetë po a drejtësi nuk ka. Me shku në arkeologi. Me në khazu ku shenë. Me khazu se shtatë pashtë njërë toke kemë originën. Etnografi. Në ekonominë, në do në ekonomistatë fortë. Në do në geografë të fortë. Që që në shkullë mjekësi krejtë, i këni parë, pëtë mjekë jenë qasë politikës. Po, e knashen? Po, është katastrofë më në burë. Unë thëmë, në mjekë të menoj me zemër. Po. Unë menoj me zemër, së më zime bërë keqë. Por se politika vëtë me kethalo, me kokë. Unë këmë shkullë 27 djetë në përshkolla, dhe i se këmërujmë i bërë krejtë,
edhe nuk e njëf mirë as ta minë teme si duhet, këta bënë politikën më në nati. Mm-hmm. Edhe unë jëmë politikën. Më redjallë, politikën do të këshin shkollë për politikë. Po. Politika është artë. Po. Politika është filozofi. Me mashtru duhet atë. Do të shkollë. Me folë gjeshtë atë më së për thëmë kur gjo. Me folë 2 minuta, me i thëmë krejtë. Po pra. Unë i shofë ka njëherë, më besovë ndje me vijëllë. Prej doktorëve prej... në politikë, a? Si do mështë? E, gjenabre burë është, me qo doktorët në politikë është e po kapshme, e po kapërqyshme. Pse kështu prof bëftë mirë? Po, unë e shofë, Allende ka qenë në Kili, në Qile ka qenë kryetar i shtetit, ja pa të rëzu shtetit. Pinochetja? Ka qenë... Po, ka qenë pediatër, një pediatër dhe është zakonisht i mrekullueshëm. Në uhjetë? Humanisht, ka menu me dhe, me rata tjetë, ja ka rëtu shtetit. Së po flasë për doktor tjerë që kanë qenë në Balkan. Që... Sali Berisha, për shabot. Sali Berisha, në këmë dhondër, aja është i kardiologi i jashtë zakonisht. Kardiologi mirë, a? Shkalli për e që duhet? Dhe matë mirë. Me më patë vetë, mua është i shimë politikë. A përshë që zhjën të me, që më të të pasë tyje mes me të vetë? Jo, është problemi që, problemi është që këta njërët po hatrohen. Ma thanë parlamentin evropian një suedez, antoj parlamentit, që isha dëshmova për situatën në Kosovë në vitin 93, dhe paraqita një dëshmi për gjendjen e të mërshme, ma dje, unë i përshëndeta antarët e parlamentin në emën të foshtjeve të vdekun, në emën të nona të vdekun në lindje. Shqiptarë, për Kosovë. Shqiptarë, që ishbo të merë në Kosovë. Edhe zunë të qajnë. Unë dëshmova, ishte e pranishme edhe Kristina von Kohl, që për mua është njënë ndërgratë që shumë bërgjë ka Kosovë. Apo? Dhe unë të merrohëm që bile një shkollë nuk e kanë gjithë të arsyshme me lanem njësoj. Ishte ambasadori Arendës, po ishë marrë një grupë prej 5 Kosovarëve. Por dëshmohu për shëndetësi dhe probleme sociale, se isha dhe kryetari i fukarajve të Kosovës, ku më qenë kryetari i kryqit kuqë. Edhe a i më përkrahi shumë. Për krye takimi i parë, që ishte një takim vërtet shumë i rëndë, dulem, ai më tha, mos fol me njerëz. Sidomos me do pleqë dhe plaka, tha se, çka s'ka këtu. Ama tha, Sali Berisha, tha, është ndër kardiologët më mëzon që i ka pasë Evropaj. Apo? E këtë për thëmë për citoja të suedezin, tha, po nuk është dashtë më marët politikë. Me gjithë sa i ka meritat të mdhaja, se nuk ka mu në forcë politike që ta vlerësaj. Oh. Se me më pytë mua, unë e këshim bo ndryshej. Unë ju thamë nga njëre, po mirë, unë pytë një mua, unë flasë me zemër, du të ketë një Shqipëni etnike. Po du të ketë nështë ta një Shqipëni të madhe, dhe e në trieshtë. Ka e në tokat i lire. Me Liburnë, me Krejt atje. Me Liburnë, me Istritë, me Krejt, me Dalmatë, tash fatëbërsisht, mjekësia ka shkua shtjarë, tash me Qeliza, me Adënën. Gjindët. Po kësë ato, djeri zova një artikull, Kroatia në katë 27% me gjak i lirë. Po. A është e mundshme? Po, shumë e mundshme. Ta e punë genetike. Adënëja është e 1.500.000 mm. E 1.000.000 të pjesë. Prej që ati 1.000.000, 1.000.000 të pjesë, 1.000.000, 1.000.000 faqe libri i shkruë. Dhe dhe këshurim besimdina, deri... Ka u ardhë. Ka është ardhë. Deri të mret i gendë. Shkojmë, a? Ose të bardhullim. O shumë normalja, dhe pse? Balkani ka qenë shumë i përzijem. Aha. A imi të përzijem në profë, se për të bëjt pitë pak që si akona shikusit, po mirë mi thonë. Po është diçka interesantë. Shqiptarët e kanë dominant grupin 0 të gjokët. Grupin 0? Që është grupë fisnik. Kushe ka 0 është tamon shqiptarë, a? Dominant.
për mundësit janë... Zero a cash, du më thonë skini. Fullum timit, dhe të ishte në tardhmen, edhe besoj që do këta djeme edhe vajza si kënë të nërkullushëm, dhe të bëjnë hullum timin e ADN-s. Që lidhëm, të shohim sa për qenë jem tipik në origjinë ilire. Sepse hullum timit që i bënë i suti Gjenevës, ka shaktu hutim, andri. Apo? A në sfada të konspiracione ka pak, hajtë të apshtëlojmë krejtë të bëjmë balkonin, po jo, se nuk është, për shumën që ofë të në të tumët, mjërët hini, që i dyrë t'i kanë djekë shumit se fiseve, po. I kanë djekë ku foma. Mjaftën të mjërët hiri, dhe prea dytë krasot, ADN-ja me qatë ADN-ës që gjithë, që ka qenë pra 3.000-4.000 vjetëve. I lirë të matë vjetërët, apo? Nuk ka asë një dilemë. Po? Nuk ka asë një dilemë, se jem populli maj vjetër. Ku? Në Balkan, e ndoshta në Evropë, po se po. Okej, okay, që ta zojmë që jemi matë vjetërët? Dikush pikajtu arë që o maj rrisena? Që që, është e çuditshme, se shpesh herë biseduhet, flasim, ka erdhem, teoria Darwinit, po. Na erdhem prej majmunit, e vërteta është se njëri u shkriu prej dy qelizave, qelizës babë dhe qelizës nënë. Po. Të që, asë prej peshqve, unë e shofë nga një herë bisedojmë në aspektin fetarë, por njëri ju, ka erdhë njëri ju. Ka erdhë, prof. Na krijoj prej balte. Aspektin fetarë thëtë prej balte? Prej balte. E po kapshme. Po nashtë ta mënohët prej elementeve që gjindën e në baltë. E, ta shkati problemi është. Me hullumëtim në baltës, u gjetën gjitha lojët e mineraleve. Po. U gjetën aminoacidet, u gjetën edhe ADN-ja. Në baltë. Në baltë. Që ka të të kjo? Se ne krijoj drutit për 6 ditë. Për 6 ditë? Po. Hajtë për prostë, po, që a bënë kamera mua thudha pak të profa? A për 6 ditë, po sigurë është e mujtëm për 6 ditë. Mërë një vitës e gjatsis për një minus dhe një milion vjetë. Një minut e gjatsis është një milion vjetë. Po. Mërë një 6 ditë, shëndroni në orë, shëndroni në minuta, shëndroni për sa milion vjetë është dashtë mu kryo një riu, shpur lidhet me teorinë e evolucionit. Pa. Kështu që tashi a ke marmë, a ne ka s'jelë dikush. Unë isha në Angli, në Port Down, mbajta një gjirat për rethet e maragjike, isha me Prosto Sali Ahmetin. Edhe vinë të njënë i në mërë, të ishte bazë u shtarake. Në mërë e mërë me shku shqiptarës prej Kosove, me ju filozofu atyne, me imësu ata, alla mërë shkenstarës, që si të prandaliot e the e maragjike krimë e këmë. Dhe ku shkumë, në emërë të shdo me njësë një vëzgjës, po ishtë një burë këshu i pashë. Pe pjusë në që kajnë ju, sa Britanik, a që Britanik nuk je. Po që kajnë mund, thashë, që je keltë. Po. Ose je Velshen, ose Skocet. E këtheu makinën, në është një kafe, një shpije vjetër, një 500 vjetë, e mlu me kashtë. Ku e ndjofte që o keltë? E ndjofta prej antropologjisë. A mësë kemi të përbashkët nga me qëta? Po kemi të tashtë të regoj përli. Tha ka. Tha është në qëpë se lezo Plutarkun. Thëtë që njëna prej princeshave të Atlantidis o. Është martuve me një jashtë të kësur. Ua. Dhe i ka linë tre djemë. Hyllin, yllin, Ilin, ose Ilirin, Galin edhe Kjeltin. Pa. Kështu që nga aspekti antropologik dhe genetik, kem të përbasht. Ishte pak e trudeshme që Herakliti, Herodoti, kur kanë jetua, pa të kanë me të shkruara. Tre djemë. Tre djemë, Ili, Iliri, Ili. Kjelti dhe Galet, Francën. Galet jo në Francën e pjesë në Spanjë, Keltët, Britani, Irlanda, Edhame. Edhe, jem rritë,
kem bashketue, kem ditë që kem diçka të përbashkëse. Muzika kelte, mu më prajkë shumë si mirat qiftelizm do këtë. Po, edhe kelte... A mundët më ndihu kja? Po, është i problem se aty ishte një skotlandeze. Thash, a kuptoni në gjuhën e ju i shkut që është? Asaj gru? Asaj gru të jo, tha. Skotland. Po mirë më zoj, që ka pas Skotland e emnin para se mi marë Skotland? Tha, Albani. E Anglia, Albion. Se shku me ndarë, këmande edhe u bo pak që këta Britanikë që në shumë normal, se unë e kërë hapa takimin si majtë e ligjerat, i falenderova mërëtin e bashkume, për ndime që ne e kanë bërë. Shpirtin e kanë pështu? Për varët që ne e kanë bërë. Për jetën që fmive, se unë flasht e mënë fmive dhe unë flasht e mënë nonave. Edhe ju thëmë se a mund është pja që lukë kështë këtu, që një 12 vetë. Dhe është unë e jëmë shqiptarë, jëmë ilirë, puro ilirë. Kjo britanikë, kjo keltë, më shumë thunë, është koqedë dhe se velshenë që... Keltë. Ashtë keltë, kështu. Këta dysë janë asë, kërra një anë ishte i Algjirit, për ishte i barbë. Edhe një grua ishte prej kanonde, për që s'kishtë lidhemi. U bënë një atmosferë e kanëshme, edhe kujtohë të vërtetë, si unë e jëmë shumë i dishën, si poja... Poja qëlloj. Po qëka ke më ndej interesant, taj Britaniku për më thotë mua. Tha, ishte një profesor i mikrologjisë, po emën ama. Tha, profesor, tha, ne ke knojsh, tha, me ligjerot. Po ma te për si më ka pëlqyë, tha, ka qenë, tha, theksi juj, latinisht. Latinisht, po mua të fëfur shqiptare e anglisht, për ata pëse ose në gjemë. Po. Këta të rritë e flasën perfekt. Po, më nështë mundi me folë, me pasë, theksin anglesë. Thash jo, thash, profesorin dhe rumë, thash, më kur folë ilirisht. Tu ka dohë si latinisht. Që jam krenar, që unë flasë gjunë më të vjetër, ilirishtën, që jam bazë e gjitha gjunëve të botër. Po flasë për këtë botën që njëhet, a? Së po flasë për dungle. Thash, e dyta, profesor, thash, na, ju kemë sëndu juve britanikëve 20 vjetë. Kush bërë ne ka sënduve? S'kan datë pavarësisë ata. Konstantë që ka qenë Cezar edhe August në Britani. Baba i Konstantinit madhë, që ka linë në Median Afërnishit, në Isusit, dhe i ka kryu Konstantinopojën ose qytetin e luleve, dhe na kemë qenë, ju kemë sënu juve. Për ata në gjenet e juja, është ngulit mirësia që të ndihmoni në momentet më dramatike të jetës të mire të Kosovës. U flanë që e thërë për fëmi. Për arsysë se është atë ardhë mënia jonë dhe është da shumë investu që të ngrisim breza dhe breza që do në da pak të ngrisim në aspektin nacionalisht. Jo shovenisht, po... Nacionalisht. Nacionalisht. Shovenisht është një amarë dikuj, në stedojë, vishë tonën. Na shkem qenë kur agresiv. Në shekull në gjasht. Kur e nërë ta? Kur është përthyve epidemia e njoftën si vdekja e zezë dhe justi. Një treta e popullësis i lire ka vdekë prej mërtojët. Dhe më në janë hivezi gotët, gotët, slavët, që në bashkër babet. Se s'ka pas ku shimbron të rojët, dhe pëse ka qenë në atë kone në sëndimin Ramak, po ka qenë i liri. Do më thonë, në shekullin e gjasht ka qenë mërtoja? Në shekullin e gjasht, mërtoja, është mërtoja. Në shekullin e 15, 14 i ka vra 75 milion njerës. Ta është në që ditëm, sa. Mune, të jo morë me historisë mjekësis, e shënë pej, vitin 1725, ka është përthy epidemie mërtojës. Peja ka qenë Kasaba, dikur rrëth 15.000 banurë. I ka vrat gjithë. Fillë me shtë i kanë vërrosë. Mande i kanë gjujtë në Lumbardë ose në Bistritë. Mande i kanë metë 500 vetë gjallë. 500 vetë krejtë? Në krejtë. Në 15.000? Mund të imaginoni. U thëmë Krishtina Live,
Se s'ka qytetar Prishtinë? Se s'ka. Se kadareja, thot, qytetar është ai njeri i cili ka ma shumë vorre se sa gjallë në atë qytet. Shtu që na jem pak, edhe pse qytetet tona janë dhe vjetra prej antikës, për shumë, Nova Brda, Vushtreja, Prishtina, Prishtina, të jo, pa qenë Ulpiana. Edhe, kur në rënu prej termit Ulpiana, Justiniane, i kanë thonë bashkë të Justini dytë, o Justinianit, edhe, andërtu, Prishtina. Prishtin, para Justinis. Kër i shef ta ekspert tonë që i spjegu është e shka ka ardhëm një Prishtina, sërbë thonë cërni Prisht. Ashtë antraks një farë shmundje. Ska lidhje. Me shka pa lidhje? Prishtin, para Justinianës, e Justiniana rënua. Prej tërmecit, sot e keni Ulpionën që. Edhe... Konstantini ndërton qytetin e Stambollit. Stambollit, që në fillim e ka pasem në qyteti drandafileve. 7 ditë pra se me vdek e ka marrë fenë kristiane. Dhe kalon trashëgimtar. E shifni se ne e kem pa sherrin kujne? Historisë që nuk e kem shkru vetë. Pse se kemi shkru vetë? Po se kemi shkru vetë, se kanë shkru tjetë. Ma më rastisi në Brooklyn ta marrë një libër që i kështë e bo një sërbë e të mërshme që ka shkruen për shqiptartë. E të mërshme. Dhe më thonë, a njëri për mua si mjek nuk ka, a i tash sigurisht nuk ka mos, a i ka ndodhë diku në vitët 1880-1900, shkrimet më dhe një gruse që më një bënë njëri për një popull i cili është këtu që 4.000 vjetë. Profesor, këto s'për nga me aftojnë, dhe jemi që 4.000 vjetë e nuk të keme na sili dhe virtytet popullit lashtë, nga të sotit që ka jemi. Është shumë interesant. Shqiptarët e në popull adaptibil. Ndaj kuj? Në vendin për shkojnë. Po. Unë i këm parë shqiptarët në Amerikë, që ju ka dhe në hapsinë. Sa shteti ma demokratin në botë është, djepi demokracisë. Ju ka dhe në hapsinë dhe mundësi që një hurit e tyre të shprejnë gjitha dëmit e jetës. Dhe sot t'i ke shqiptarët dhe remnat edhe në biznesë, edhe në mjekësi, edhe në ekonomi, edhe në politikë, që punojnë dhe në shpitë bardë, që punojnë dhe në Kongresin Amerikan, që janë në origjinë shqiptare. E pse në vanë tonin s'pë mu i mërë hatu na? Nuk mu në mërë hatu se e kemë një sferë tërë të në tru. Që të përmas diku ma? Po, diku mas. Kush në ka bua? E cila e kam betë historikishte, të me qenë 500 vjetë. Unë ju thëmë nga një herë e kur më kapë nërvurëta, është sindromi Arab. Sindromi Arab, të folish pa fakte, të rejsh, të bajsh fjallë, të gjëllosisht njërë, e është të përshme, të në katët më të ndaje. Qështë në profesor së bujmë i duru një tjetërin, a okupatori në ka duru? Ma i forta e se na? Në patë tonë njënë, ta kur shlirohëm, ta du të milionja 20.000 policë sërbë. Se vetë kur fletë dikur sërbisht, në motut. Në friguam. Në si respektojmë. Mua më kujtohet një herë, një policë sërë po e pyt një shqiptarë, që e kishë nëllë, qëka është kjo? A i normalisht atë është uniformë. Qëfar uniformë mërë, idiota? Kjo është shteti. Policje është shteti. Policja jo në shteti. Po. A ka tërpë maj madhë sotë në Kosovë, se që ndikush dorë në vajzat tona, që ndikush dorë në motra tona, në gratë tona, që janë shërbim të popullit. Trujtje shqetsis, trujtje zinitetit dhe ndërtimit shqetit. Këtë si respektojnë policinë? Qëfar djemë e qëfar qika e në ta? Keq. Ju keq marra dhe dërmishme. Pashturbë, mbes, pashturbë kërë. Pse në kështu, prof, hajtë në aspektin genetik që të ta adeni,
Spejmi këshuj di që farë defekti kene në odenca, tu jë ndota kodet do farë algoritmen në oden. Ne mledhen e kombëve në Trieshtë. Po? Fanë Stelian Noli, që për mua është njënë ndër figurat më ndritëve të historisë shqiptare, ju e përgjigje gjithë njerëzve të Evropës në gjuhën e vetë. Poliglot fashion. Qaj njëri ka ditë 14 gjuhën botëmore. Po? Edhe që e kinezi, e pytë, ku shumë mërë kë njërë? Ku shumë këta shqiptarë? Shka puna të ne? Shka puna të ne, s'kem një kur për ta. Edhe në olin qëtësisht i përgjigjet. Zotri Kinez, unë jam fan në oli, mret i 2 milion mretërve. Mret i 2 milion mretërve. Kret mret i vetë. Që të mërshme? Mret i ku ka mret i 2 milion mretërve. Të se gjë shqiptarë ku qëtë me njësë, unë jam mret. Edhe për këtë arsio kjo, krenari e breshta, nuk o mërë këtu të kërkoj lirin e 400 milion kinezve që kishë okupu Japonia me atë kohë me 30 milion, po e mërë të kërkoj lirin e 2 milion mretërve. Aty është bunimi, gjeneza, pëshena, në vendë që më thonë, besim, dhe të atë që shko më nëllë, po ullë në vendë të ndën. Po. Hiqët njëni prej fillimit. Po lëni vredjem, lëni vredjem se historia ka fillue tash e 4.000 vjetën të troje. Nuk filloj historia me ne. Aspo. Por Ciceroni, po. Thot, në qovë se nuk e mëson të kaluarën, do ngjelesh për ore kalemo. Dhe të metesh fëmi. Unë për këte kom shkruj historinë e mjekësive shqiptare. Enciklopedinë për më përfshit po. Krejt doktorët e shkencave të mjekësisë prej vitit 1445 e dhe në vitin 2018. Që kja prafë? Që është enciklopedia doktorëve. Prej vitit 1445. Krejt doktor shqiptarë. Krejt doktor shqiptarë. 1500 që da kemi pas doktor shqiptarë, mjekë që ka shnosh njerëz, a? Po kemë pas mjekë në Padovë, kemë pas mjekë në Milano. A i ka në emë natë? Krejt jo natër. Profesor? Dhe ta që pjekëm bo këtëm. Sa s'fate pun më të meshma? S'kisha pun më të meshma, që me thënë drejten. Që e s'fa njeri? Në vitin 96, vdishtë në Amerikë Akademi Kosponimami, që për ne Kosovën ka qenë njëna prej figurave markante që pjekësisë, dekan i parë, doktor i parë i shkencave. Isha dhe vendës dekan në fakultetë pjekësisë, dhe më thanë të pregatisni fjallë komërative për atë të gjenë për që ju në të pjekësisë shqiptore. Pa. E pysë atë atë administratë, kënë i shënim për profesorës mënën jo. E thire vlaun e vetë, Profesor Tahir, di diçka? Folim diçka? Jo. Tha e di që ka linë Hasan Beg, kem pas me shku për Turqi, jem këthi mra pa në pej, e ka kry gjimnazë. Ato i disha se u kësha punua, me te kësha pas profesor tini. Edhe bes, ju thash, a disha, qilët të profesorve, isha vetë njën e prej drejtuze, në Livada, të më lejani të bëjnë një monografi rrita dhe zhvillimi i fakultetit të mjekësisë. Që tjesin gjurëm që në s'kem shkruhe. Qyfteria, lahuta, atë mund me qenë kongë të mira, epike, e lirike, po sa historisë, s'ta një kush. Ja fut kotë. Kër e ketë shkruhme, atë e lezot gjithë kush. Po, në 97-ën e mërshmimi Nobel, Ferid Murati. Murati, që? Që këmë dullë fleta, të Ferid Murati, pse tek zdi gjo? Ferid Murati është njëna prej figurave më markante të mjekësive shqiptare. Edhe i thirë, i kontaktoj me Ferid Murati, më dhëtë, baba im ka linë thëtë në Shqipni, në qëllin vend, në Gostivar. Me vetë i thash, a i Shqipni po. Po në Gostivar edhe ma po. Po me rëndësisi edhe ma po. Edhe pastaj, shkova në Turqi, qova studentat me ushtru në Universitetin e Istanbulit, që ishim paralel puna ishim, edhe
Ku shkoj atje takoj një kurd në zyrën e Kosovës. Am thot mua, diti se sa shumë shqiptar ka pas profesor në mështetin e Stambullit. Në cilat vite? Prej vitit 1835. Pa. Dhe besim unë, i hina dhe Lewis tjetër, ti gjej pushën ato figura. I ki gjetë? I gjeta. Profesor që kanë themelu fakultetin e mjekësisë. Profesor që kanë dhënë mësim fakultetin e mjekësisë në Universitetin Prandorak, ashtu që ujtë, Stambollën. Po sa bukur. Po ku shëm këta? Omer Pasha kalim. Dhe me lëvë si hanë e skuqje. Profesor i kirurgjisë, gjinekologjisë, krymën paresë. Dekan fakultetit. Rektor universiteti. Ibrahim Lutfi Pasha. Mjeku i parë shqiptarë. Që njëtë si mjek me fakultet krymë. Ase? Ashtë Felenit Durahu, është mjeku i baba i mjekësi shqiptare që përjetuar në shekullin e parë para Krishtit, që a fut aty. Edhe tashi umbledhen të gjitha ta mjekë shqiptare që kështë në studiu në Greqi, prej vitit 836, dhe 912. Ko në Greqi, su folë greqesht? Kanë folë, ta kanë qenë shqiptinës, për arsye se kërë themelu akademia, shqiptare të kanë themelu akademinë e Greqisë. Se e keni kësun këtë libën e historisë. E vërtetuar, profesor? E kanë finansua themelu. Këtu në libën e unë tre antarë të Akademi Shkenca që mjekësisë. A pranon bota, historia botërora qëto që përithu një? Pranon ata vetë, ata juridinëse. Mune e këmë një dojmë të gatën, kur thëtë kanë bo shumë Roma, edhe Grecia, edhe Slavët, me humë gjdo gjurë milirë dhe gjdo gjurë më shqiptare. Oshë një shkenstar italian. Njëzit s'ka lezu, po. Pse bre prof kështot gjithtarë me qëna? Ne kanë posh i natë për arsye që, për e shef historinë, nuk ka asë një popullë në botë që ka dhënë figurat ma markante. Për shamu, njërzimi. Ti ke tre generale. E ke Lekën e Madhë. Po. Që ka posh emnin Miriam, Aleksandër. E ke Gjergjin e dytë, që janë Gjergj Kastriotin. Edhe ke tjetër, Napoleon Bonaparte. Shqiptar, edhe Napoleon Bonaparte. Dhe Napoleon Bonaparte, a thëtë. Me burrat, me luftetarët, falësha Shqip, po, me grot, falësha Frangjisht. E vërtet edhe kjo, prof? Po, është libri, po, që ndonë jo. Enigma. Po, profesor, po, kam qef edhe gore, po. Ote me thënë po, se... Mandej, besim, këtu është, në këtë libër është edhe Elena Peshkopia. Kush është Elena Peshkopia? Elena Peshkopia është gruja me Zoja. Prof, a i qëtësojmë pak shta, a pjodohet si eksplorera, si zdi shka. Ba ma dhe një që si me oj, tja bushi, profes. Kush është Elena Peshkopia, prof? Elena Peshkopia është shqiptare, që e rritin Benedik, e ka kry shkollën në Gjurën Shqipe, në Benedik, dhe ajo gru ka qenë një familje fisnike. Dhe që ka ndodhë? Ajo dhe me studiu, kërkën mu ba papë. Më të mërni me mërë? Femna. Femna. Po? Edhe djetë, a kështu mu ba papë, ata e kanë pregadit një furë drumëve. Dhe kjo, studion filozofi dhe mjekësi. Ta është kërë të thëmë këtune djemë dhe gocave, ju ka rarë gjitha instrumente muzikore. Ha. I ka folë 14 gjunt huja. A shpall femna e parë në historitë njërzimi që është doktoreshe shkenca. Femna e parë. E vërtetuar? E vërtetuar. Shkonin pa dovë, futen e një institut, në universitet e sheni mozaikun Elena Peshkopis, shkonin në Universitetin e Kolumbis në New York, mozaiku Elena Peshkopis, shkonin e amfiteatrin anatomisë dhe të gjeni bustën Elena Peshkopis. I pytë kusha kjo, thënë shqiptara, ka qena? Pa, ata jo, thënë që ka origjin prej Sirije, se unë po thëmë, se historikisht që në mundu të hupin gjurën. Okay. Po Elena Peshkopia, s'ka ka qenë tjetër, dhe thëtë e ka kryën shkolla albaneze,
shkollën Shqip e ka kënu, e ka kryene Venedik. Pa. Edhe... Qa vit edhe njëherë, profesor? 1600, dhe më thonë, pas vdekës e Gjergj Kastriotit, edhe në çdo krizë, në çdo fatkeqësi ju keni po na jem largue. Po. Dhe në fakt kanë ik figurat më të ndritura. Edhe figurat e pasura, ata që kanë pas flus. Po. Edhe ajo ka vdekë shumë e re, 49 vjet. Që ka qenë fatkeqësi llojit vet. Na, Leonik të meun, krejtë e dim si ka qenë profesor Nikola Koperniku. Ptolemeu. Ptolemeu. Apo për Ptolemeun? Po, dhe Nikola Ptolemeu. A dhaj shqiptara? Nikola Ptolemeu ka qenë mjek. Pre Erbrije, baba i veti lindu në Durrës. Dhe e shkruan që janë shqiptarë. Ptolemeu. Ptolemeu, Ptolemeu. Nikola e ke atë në liber. Koperniku. Mandej, ka qenë mësu që i Nikola Koperniku. Mandej i ke familjen Sponi, doktora Shkencave. Jënë fuq krejt. E ke Anton Doç, është kirurgu i parë, në njënë ndër kirurgët e parë që ka doktorë në Vienë, vitin 770. Në fakt, ky libri ka përfshi heq më pak se 3963 figura. Cilët mjek jenë këtu, profesor, shqiptar? PD, po prej vitit sa dhe i kur? Prej shekullit parë, para Krishtit, që që prej e son, dhe në vitin 1945. Dhe janë doktorët e shkenca dhe magjistrat prej vitit 1445 dhe në 2018. Janë... A keni pres gjithë mjek... doktorët? Po, të gjithë doktorët shqiptarë që kanë punuar për titën prej 45-ës, Maqedoni, Kosovë, Malizi, edhe jashtë, dhe më thonë për arsye se, kur ha fakultetit i mjekësisë, kanë qenë 60.000 shqiptarë në krejtë Kosovën. E sot qenë 6.000. Ta shmërë që me morë men, se qëfar mrekullie, qka ku arritë shkolla jonë. Dhe, na kem shkollu fëmi për Evropë. Ta ngrisi është një mjekë. Unë e them mjekësi dhe stomatologi, pushton minimum 500.000 dolar. Një profesionist me ndërtu? Me ndërtu një profesionist. Dhe jënë bërë politikat mrapshta. Të na. Kanë hi vëllë me dreqin, pëse e thëmë të. Në qovë që ti, Ministria jo në Shëndetsis, e qënë një ekspert, e specializon, edhe lënë rrugë, nuk ka arsye. Për arsye se në dhe shkrujnë, që kry specializimin 5 vjetë kemë punu për shtetin. Ski qare. Ski qare. Në qovë që ti ke kry specializimin dhe s'ke punu 5 vjetë, normalisht du të hinsh prapin provim. O, pra, ta marrim. Që da mos kirurgia. Më ju thëmë ka një ere studentave epidemiologia, është hirushja, është mretnesha, është princesha, e mjekësis. Pse? Sepse metoda epidemiologike e studimit aplikohet në gjitha lëmijët e mjekësisë. Dhe është lëmija e cila prandalon vdekjet masive. Nuk e interesoj individi, po masa. Masa. Ju mund e marrë me mend besim se ju shurdova. Jeq, profesor, ku kënë të nisë, ku tha ju shurdova atë minë, duar të roketën, mira, nuk i ki shurdu. Se është halë, në vitin 25, Kosova, ka dalë e shkatru me tërësisht. A. Ka pas masakra Drenicës, masakra Gilanet, masakra Tivarit, vrasje, bërgosje, edhe smunje infektive. Mund të mërni me men në vitin 45, 20.000 banorë të Kosovës kanë pas tifo të morrit. Tifo të morrit? Të morrit dhe 3.600 zyrtarisht kanë vdekë. Prej morrave? Prej morrave trupit. Ka qenë anë prej smuji ma vrastore. Në vitin 45 në Kosovë kanë qenë 100.000 banorë smut prej malarjes. Pa, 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 pa. Dhe me thonë, zhej gjasht,
Çdo gjë është, profesor, veç pak pëndërhy. A me konë gjithmonë rajoni ma i goditen me epidemi Kosova në atë kohë po flasë? Apo jo? Nëse i kemi pas në 100.000 banorë, me një përqinja, ka qene njëjtë si me Italinë? Malore Shqiptinja ka pas, po flasë për Balkanin, po flasë... Pasta që i kanë zhdu pënetat për moçalët. Tifa e murët, mas revolucionit tëtorit në Rusi, ka shpërthy epidemi. Janë smu 30 milion rusë, 3 milion kanë vdekë. Dhe Lenini tash, i drejtuat kombitët. Nuk mund të arzojnë revolucionin, ata si këta i këshin marrë me dhunë, po morrat. Në qofë që së dërmorim, masa... Morrat arzojnë revolucionin të dorit. 3 milion njerëz me vdekë. Pa. Mune shme marrë me menë. Edhe me ndenë Kosovë, kanë qenë 720.000 banorë. Kanë qenë 4 mjek. 4 mjek? Po. Gjeladin Deda... Prej që aty në që përthu këtë botës i kemi atë mjek, ne i kemi pas vesh 4? 4 Kosova. Dhe me thonë, ka qenë Gjeladin Deda, që për mua ndër figurat, jo vetëm shkencore, por patriotike, a i ka studiu në Romë, ka diplomu në 36, dhe ka ardhë, ka punu në Tropoj. Me qenë sa më ofre atë dhevët, dhe në lindjes. Ka kry specializimin në Romë, është shpallë studenti ma i mirë i gjitha kohënave, e kanë thirë italian të me u kyqë në mësim, e kanë thirë italian të me shku në ndi me punu si mjek i syve, për pare të mina, e kanë thirë prej Harvardit me shku në Amerikë me punu si mjek, jo do të shkojnë Shqipni, se ka qenë plan 27 në muha fakulteti i mjekësisë në Tiranë. A të ardhë? Ka në ide në 29 në Shqipni, është Kosovë, ka kryu e shërbim në oftalmologjik, dhe a i për mua është një njëri... Me ndikim në historinë. Me ndikim në historinë e mjekësisë shqiptare. Më ndë e ke Davut Mustafën, Dërmish Celinën edhe Shërbimin Arapin. Qëta të katërt? Të katërt. Kanë qenë edhe një duke të mësusa, disa hoqë që kanë ditë me shkruve prej gjatën të majtë, që s'kanë ditë atë veç ka shkrujnë, edhe kanë qenë Rifat Berisha, e ka pasë fakultetin e krymë, e kanë përshkatu edhe ta. Edhe kanë bjetu Kosovë. Më të mërë një me menë prej vitit 1947, dhe në vitin 1990. Në Kosovë kanë vdekë 177.000 foshnje. Foshnje? Janë shugur 177.000 familje. Së përsa vite këto profesor shta? Prej 47, 27, dhe në? Dhe në 90. Për 40 vjetë? Janë përfshinë, një për të historisë, edhe t'je shef. Së më është me fajsu për ka. Po në fakt, në rinë direkte, ka qenë faktor. Në vitin 27, i ka pasë Kosova 333 shtetën spitali. Po këta njerës, Davut Mustafa, Ali Sokoli, ata e në legendat mjekësis, Dërmish Celina, Gjeladin Deda, ma vonë Sadete Mekulli, Mësa Hargjiu, Osman Imami, Talat Palaska, se përjuhin hakë shumëve. Dullën tash kënej. Po këta janë njerëzit figura që e kanë shkri vetën si qire me në mësunive mjekësin dhe artën e mjekimit. Po, po, Sara. Unë në jam mirë njës, sa që më gjallë, sepse ata kanë bëtë shmështë. Kanë nejtë me një, një në angazhue, një në mënu me në ngulit në tru mjekësin, me parimin që së do t'je me ju aty ku t'vje pacienti. Aha, du shmokon ti me pacienti. Pacienti është i shajtë. A ki bartë që ta të student ato? Dhe shumica po. Nga në herë kur bëhem nervëz, ju thëmë se shumica për juve e kini studiuar, e studiuar një mjekësin për hatër të nënës e të babes. Ha. Se
Kam që të më bu djali i bukur si doktor. Djali besimit është doktor. Prej natave ti. Djali i sufit është doktor. Që dhe vajza jemë të qenë doktorirë. 5% e studiojnë aspektin human. E danë. Me shumë zemër, se këmë po studentë. 5%? 5%. 5% menojnë që kanë më bëtë pasur. 5% menojnë? Që bënë të pasur. Nuk më bëshë që mjek i pasur. Pse? Shke më si me bjellë. Besim unë punoj prej vitit 76, do të thonë prej 19 marsit 76. Kom punu më jekin drenicë, fillimisht. Më kanë kërkuar në gjitha klinika që të shkoj, s'kish mjek. A jo që jekoni mirë, a? Jo që isha i mirë, po përkës. Ja, për ta e kim që të dilemë. Drejtë... A jeni doktor i mirë, profesor? Une... A je zanatlik, a je mjeshtër? E adhuroj shumë mjekësinë. A je mjeshtër? Jem godja mjeshtër. Për ju pas. Edhe besë, unë im shku në Drenicë me punua. Atje ku kum lindu në, ku im rritë, në orë për shqiptare, për këto ishin kongë të mnije, kongë burnije, këto ishin për Drenicët. Se Drenicë ata ishla me gjak historikisht, që e qudit me 1000 vjetë, Drenica... Pojtë se pëkullë të i bërë për në të rejtë vërtit. Profesor, se e kemi një humor nga që e zhvillon, tu dasht mi hek dilemat e popull Gjakova me Drenica. Për që ata pëkullët, shko të doktori? Nuk kanë ndërtu shpia, kanë ndërja armë. Armë? Për me mbrojt venë. Me mbrojt? Me mbrojt. Dhe tash, kër bërë të ndërtimet mas ljufte, i bënë këtë rrugën B, dë mure shumë të hola, ndërtesa dhe të katë. Po shkojmë në një dy mjeshtër, thash, a i një Drenicës jo? Tha, po. Po, doktor, se unë jem bërë që babadimin, po më gjofën krejtë. Thash, ju bre kur shkinë ndërtush, mbi dy katë shpi. Thash, është, da jem punëtorë, këtu të atyrë. Që ndërtuhe? Ama kanë pas besë, kanë pas burdi. Unë e përthëm, ka e dhjo filoni, po ledi më rëbë burra. Se s'ka malë po thi, nuk ka shpi pa tim. A. Unë për politikë, besim, po më pyqë joni për këtëm politikanëve, si i kemë punët. Në s'ka bret në politikë, dhe. Më së më pyqë për politikë, se një marë një 10 vjetë sekretari kryqit kuqë, kër e këthej filmin mrapa, më dje gërdi për i vetë vetës. Pse? Që politika bënd me menë më rëburë. Unë e shajshë a Sërbinë. Sërbia nuk i të kështë atë zonë. Po nuk shohat më në politikë shteti. E vërteta unë që nuk unë shprehu rejtje për popuj tjera, por këmë folë për të merën krimet, fatkesit që pëndodhe në Kosovë. Bile këmë qenë musafiri kryedaktorit në Ertojmëshet, thash nuk flasë. Tha pëse nuk fletë? Tha është nuk fletë se nuk mund është i me besue atë që të thëmën. Se qka pëndodhe në Balkan? Nuk mund është me besue që një ratë se bardë. Së përdu me hupë ko, pra me folë. Që me hupë ko? Qfar një ratë se bardë, qka? Që bënë krime ndaj ratës tjetër. Që bëjmë banë lufta gjatë historisë prej shi gjetave. Që njëri unë krije se më rapsht. Njëri unë? Njëri unë krije se më rapsht. Ashtë e gërësim, bre. Kush në boni më vla? Po, të i parë sa... Po, krejt njerëzit, prej Ademit e Hove, së Adamit e Eve, se kënej ka filluar grindja ku vlovë në ka vro, ka linë denimi, unë po flasë tash në aspeksin fetar, prej Biblës e prej Kuranit, se i këmë ledhu disa herë, sepse ka shumë senet që mjekësi, që më kanë shërbjur shumë... Të sakta për... krejta, po? Qështë është mund shme dhe ajo? Ashtë një mrekulli, qëfar mjekësi e ka pasë. 5.000 vjetë, para ere sonë, në Egjiptin e lashtë, janë gjetë papirusët erberqurët, ku shkruen se si bëhen ndërhyrjet kirurgjikale dhe si përdoren banat shëruese. Para 5.000 vjetë. Para 5.000 vjetë.
Para 20.000 vjetëve kinesët kanë bërë transplantim zemrës. Hindusht i kanë zbukuru qikat. Jo vëlla për du me pasë hunën që Angelina Jolie. Po, a. Që dhe Angelina Jolie në pijani, po. E di një ati, një kusherin e jona. Du me pasë vesh kështu, kanë bërë hindusht. Para 20.000 vjetë. 20.000. Që ka këndohë, besim? Janë gjithë nofulla që sot e kësoj dite, në varrezët e faraonëve, nuk mundet mjekësia me di se çfarë materiali është. Nofulla, me dhëmë, proteza. Njeriut apo jo, njeriut, se kumë lezu që kojë në gjithëve do kristalore? Jo, ja, kokat kristalore. Për që kjo punë është enigmë. Dhe ta shumë shpeshere në bisedoj me vetë vetën, sëpse... Spë gjoni i po hupi kohë me këto problemet historisë, që ka ndodhë? A ka ndodhë për mbytje madhe, ma është duk njërzimi? Po. A ka ndodhë e kam rrinë një kulminacion. Po, ose e kam rrinë një kulminacion. Më është duk. Teknologjik, së kur stash. Bele une, qemi ta shkojmë. Ju thëmë studentave ka i herë, ishë bon luft atomike, rrasë që kishin shpetu një majmon edhe një majmonesh. Ndegë. Po. Po i thot, hajde bre, majmunesh që a fillojnë prej fillimit dhe herë njerëzimin. Që a fillojnë prej fillimit. Hajde majmunesh që a fillojnë njerëzimin. Tha profa. Prof, ku tha pora s'për foli vetë me veti, unë thash se s'për gjon më të meqëm. Ka mërmo një kjeshtë i dishysh dhe... Ja thash për mirë, për profe, se s'ka jo, më të meqëm. Profesor, dhe më në kalzu, ka në kena më sa firëson të vlana. Qure... Ta dim kone kemi. Une e këm lindin më thej. Haj. Edhe jeta im është sin film. Sin film. Këm lind me 10 tetor 1951, diku gati 4 muaj, mashi më kanë përshkatu babën. Babën e kanë vrarë profesorit Udba. E ka vrarë Udba Jugoslave, 25 vjeç, ka qenë pjesëmarrës i luftës, ka shku medaljën e vetë Velini Mandoqin, komandant e brigadës 25 sulmuese shqiptare, kanë mbrojtë deri në Vishegrad. Është kthyer në Tiranë dhe është regjistruar në shkollën e bashkuar ushtarake, sot Akademia Ushtarake Gjergj Kastriut. Ka kryer 30 studime atje dhe pastaj a bë situata komunistat e kanë vra. Dojen, generalin, dojen e babes, edhe një këthyën në Malzi, ka punu në luft kundra në alfabetizmit. Mësus, baba, po. Njëri shkollun, arritë në Tropoj, shkollun në Shkodën e Shqipëri. Ka ndodhë një incident në Kufi, dhe kanë marrë krejtë familjen, prej 7 vjetë, dhe në 70 vjetë i kanë lidhë, ushtëria dhe policia sërbe, të kanë qenë pak. Babën dhe agjën e ti kanë përshkatu pa gjyqë, pa ligjë, pa kërgjë. I kanë gjyqë një grupë, i kanë lënë 3 ditë mbi tokë me të mërru njerëzit aty dhe tjertë i kanë qënë gollë tokë, i kanë bërë ka 8 vjetë, 9 vjetë. Shumë vonë e ku marrë veshë se kërë ku babën, për arsye se ne ishim krejtësisht të na të mu më t'izolum, asë në vike kushin fest, asë shkëshin kur ka po, e kom pasu në njerëken e djallit të midjës babes me shkollë, me medreset kry me Shkodër. Një gruqe, nëna Terez, ke pështypje që motër binoke me ta. Një gru me një inteligencë jash zakonisht të lartë. Zyllë ka pasenën, dhe e ka folë edhe turqishtën, edhe otomanishtën, turqishtën e vjetër, fërqishtën. Ajo ka qenë një grua shumë ngritë në arsimum, që mund të mërni me menë, ta kry shkollë me drezën në Shkodër. Dhe më thonë, ajo ishte atëre kur në ishe në zëndës plak. Dhe që ka ndohë kërë, kërë kërë klasën e tetë, besim, se ta shpojë të regoj i krejtëve se kjo jetë e shkrume, mu ka rritë menja. Qas të të rritë menja? Mu rritë menja se bona diqka. Shka pas ke bo që të rritë menja? E kreva gjysë maturën. Edhe? Mrive diqka? Edhe qka.
E morra diftesat. Diploma, nuk e diftesat. E disha para fërsisht ku e këmë vorën e babes. Ok. Një farë grope, dhe disha. Edhe shkova të vorë. Shka i tha? Babë thash, se këmë e në babes, si suf. Dhe babë e kreva gjusë maturën. Bona diçka. Në vërë një kalëzë e babës. Po mërë, besim ka majta i vërë gjithë jetën. Se babën, aqë shumë e kanë adhëru njerëzit, e kanë dashtë. Sa kurë një jetë tuk e këmë një fjallë të keqë, për të bërë fjallë mirë adhje. Dhe sa herë mëmë ka shku menja të vërëti. Për mos me bëmë, mos me qkelë, parimet dhe kodin njerëzorë, që s'ka gjë më keqë, që më kodin moral, kodin njerëzorë me qkelë. Kërë kry shkollën, kësha një vla, edhe kësha burin e nënë, se si ma djetët tonë, që kanë qenë nënë këthy për një kushëri, që ja këshim përshkatëla ti babën, bashkë për babën tim, unë thonë me najtë në katonë. A i vërë të asë jo të thonë në katonë, pa e më shkrahin, fakse, shnetë prej qëremit e valbonës, e dhejtë e plava gëvati. I thëmë jo, do të shkojnë shkollë. Ta që të regoj një ndodhi, ata binë me fjetë, unë fushë diftesën dhe certifikatën e lindjes. Mong. Mong, bëmë se po flej, ora 10 e natës. Ike. Ika prej. Ika. Ku shkove? Morra malet. Unë isa unë prej ofër kufin e Shqipni, se vëmë thajtë në 3 anë kufizohen me Shqipni, të nga në tokë shqiptare, e bje në Gusi, Plav, Qav Djelit, Bjelu, Kuqisht, e bje në Pej. Mune është me imaginue, 13 vjeç, me në pasport i kësha shtitë mërën, veç kryë këmë pasë. I shkurt, krytë e madhë, që e krytë pritët. Që kërë kryë? Që kërë kryë? A trupi kisha i shtërhuj? Katastrofë. Edhe më shkoj, para gjimnazit, nesre, muar një anë i Simnjevke, më bërë një kanak, i cilën me emna, mjekë shqiptarë, në në sërbë shqiptarë, në fund me ta vetëm, filë, po vjen një farburë i shkurt, i pashëm, i veshëm bukur. Qa për i këtë ti? Tha që marrë me knuë në gjimnasë. Me knuë, ta shkurt me marrë me meshë, me knuë. Tha një që a knuë. Tha që për e burë, tha që në jë marrë mu registru, po pas kem gabu në hapa. Që nuk i këmë blitë që du të mi dërdu dokumentat, ku marrë veshë rasif, s'kam që të bëjë. Kër më këthe u shpinë, dhe është profesor, që e pashë që ishte dikush me peshë. Urna, që përdo? Thash, unë kër marrë 96 km në kamë. 96? Më registru në gjimnasë. Nuk kam as babë, as nënë. Sa i nënë në kisha, dhe të ka vdekë pra 2 mujëve. Po shpiti dritë se ka që një bërë shumë. A s'ki mujtë me shku në varem, njënës, për shkak pandemisë. Edhe u këthyve. Mi mërë diftesat, asë lypi, s'ke shashe prej figurë katastrofë. Mi dhe ta bëkt, mund të imaginoni në hartimi në Shqipë i këmë bërë 17 faqe. Tema? Tema, ishte... Qëfar tema ka qenë? Përshtypjen nga vendimi, kujtimin nga vendimi, dhe malësor të lindim krejt, poet, në rrugë tjetës, në adresje i ndrojmë zanatin, që u kështë u krejt, dhe me shku me vizitu atë vend, që në vend i maj bukur i trojve shqiptare, që ka bërë zoti për veti, ma ndaj ne ka në neve, e kem prish. Edhe, i këmë bërë për 7 minuta dhe tyrat matematikë, shkova e bleva një samun, ju hipa kongë dhe... Edhe më ndje kreva gjimnazin. Ka qenë një shkollë jashtëzakonisht e fuqishme. Ata pedagogë që zi harroj kur. Sepse i shkova e Rankovicit,
ishin kohën atrana. Katër të teqin, a? Bile, në... Jo, katër të teqin, a? Në gjashtë të gjashtë. Në informbiroja, në gjashtë të gjashtë. Qatër kërkër Rankovici, më kujtohet një profesor së vetë femnin, se ka qenë një burë mrekullueshëm. Tha me mësu e legjit për Barem Curën, një poezi që më qekët. Unë e mora e mësova që e disha përmenç. Edhe besim, strofe para funit ishë me pika, pika, pika. Pse? Mungojke. O konë nëjë tekst që si ka flejtë këtëne. Që farë kërë madhët e disha. Edhe unë e ledzoj. Me zjarë shëjtë unë dhëtë kësh pëllë, gjërë në qëllë unë dhëtë kësh qëllë, për shlirimin e Shqipërisë, katakombi, dragobisë. Jo shofë. Në morën qafë. Ullu, nishë. E më thiri, mandej. Më thiri, edhe e... Kërë më thiri, më kanë fut një libër ndalu me në qanë të utba. A, se këta që kanë ditë me bomo. Kanë re. A të rahen mirë, a? A të në këshin re. Tha të lutëm që leguen. A që të kuja kanë shti libën? O, është edhe ty? O, ta është i libën shortë, me një mdhej, me të në qilë. Reciton e shok të klasë. Jo, jo, ta shpriti ju. Ju recitoj diçka tjetër. Qa ju recitove? Lahutën e Malsisë. A për janisë? Për taksirat temin. A për thu pa këto vërgjë? Po, këmë parës asisim kom jetë për shtypje, për ka do që bjenë shqiptari, shkënë si rëfeja ty dje gëzjarri, pushke besë në i lejë pari. Po kështu në kryo pinga në komë, marën vetit që kënë donë. Se janë thanje shumë e fort, se për mua gjithë shfishta, o ma shumë se Homeri. A është ma shumë se Homeri? Ma shumë se Homeri. A ty na e dim, që a kemë bënë gjatë luftës, krimën dhe i vetë vetës. A ka të turpë ma i malë se më jakë duke, eshtën... Fishtës. Fishtës, pëse? Edhe, ju më shkuja ku më po vendin... E kanë propozu... Asë që këshin regullu... Që ta është vone për mamën? Pra në tartë Akademi Shkencave të Romës. A, në Itali. E sot, një minë njohje që e morë ndiku në Evropë... I mikon, do këtë i mikon bashkë, ka djema jo. A kena pa vorin ato kretë tjesht që ka lunë Gjergjë Fishtës. Po. Edhe, ata ndinë edhe në këta utba. Unë shkisha lidhë të qa prej policve, se se disha që ata të merë shpicion, po për fatë u bon plenumë më brionëve. Plenumë më brionëve? Roaj vampiri Rankovici edhe erdhen për një shqiptare një malazet. Edhe ta në mëngjes ma kontrolu në banesën, i të isha në kushte par excellence. So, e pështet shaderen, se s'kish bravë, e përshuj ke era natën, urdhuj ke dera, dhe ke bora dhe të fyti. Pa. Qka keni po kontrolën dhe polet? Po falni se u mërdhina ishte. Ftof, dimen. Tha, ku e ke lahutën e malsis? Po thashtë të sëmë vetë, nuk ke kam. E di për ma zla. E kërë që tu, e kom këtu. Po vla. Ta thejmë krytë. Aha. Anë ma thefë që krytë. Ma thejmë librin. Nuk e di. Nuk e di. Se këmë së dhe kunorin e maleve, Petar Petrojnë që e gushët për vend. Edhe ato sërbisht. Pizorit, ha? Pizorit. Prej zorit, po këmë gjithë do sene shumë mira. Që të vyjnë ty. Që vyjnë ato. Sa i fatkeqe, Petar Petrojnë që e gushët, ka qenë figurë shumë e fuqishme. Pra i s'ka lidhe, me origjinë sërbe. Shka është? Po i shku prej be... A ty shqiptarë? Malazes vetë thonë. Shka është? Që ke origjinë shqiptare. Malazes, po? Po, po, ata... Vasoj e veçtë. Unë e thëmë ka njerë. E një ko që e veçtë? Diko shtënë... Sal një ko që ka qënë një kryetim shqiptarë. Një ko që e veçtë? Po. Ja u kanë shtu në 13-ën. Po, konë një një ftyrën e ka pasë shqiptarë. Ushtarë e një konë bashkë, po dhe? Po, po. Se që shkërën me si e shqiptarë, e? Ata janë... Po, valoj, edhe krytë që ashtu qelik. Malit zi. Në vitin 1881 e kemë brojt plaven. Masë Kongresit Berlinit, jemë vra 5.000 shqiptarë me pushke ndorë me shpata edhe me heshta, e kemë mujtë Mark Milanin, dhe plavë Gusia ka marë karakterit një vendit për më varë.
dhe në tërëmdajtën. Në tërëmdajtën një ushtria sërbe malazete, i kanë pushkatue rrëth 500 vetë. Dhe u kanë shtu pra pashtesën veç. Se ka qenë prej panslavizmit. Ku të shkani? Dhe të një kishën, në një vorëve kryqët, ndrejmë në emnin vendit. Ju kini pa, ku e shini Kosovë. Krejt i kanë dhru. Krejt e emna t'i kje... Toponimet. Me toponime shumisa. Që i kanë bazën Shqipë. Po, kur thojmë krejt, dhe që t'i se ma. Ama ty ku kumë lindu ne, ka një emën Vuthaj. Vuthaj pik, me i në fund. Pe, është e dhe thehi, se se kanë ta, ata i thonë Vusan. Që që dojtë, Vusaj, a? Vusaj, a? Zina s'me folë. Dhe mandej, të me lu shi vend banimit, ku une jetë, ku kom linë, se shkoj rralë atje, ka qenë Vuth Nisha, ka jetu në kuën e mreqit Gentë. Dhe a i ka kryo atë vend banim. Profesor, më falë, ku a ki humanizmin? Humanizmi është a ka oj? Me qitë në dritë historinë e popullit tëmë. Po veç ku ki humanizmin, a ti si ka folë tu me Malo dhe Kryq? E di. E di jo përkesh, po për mirë. Dhe të mukon ma human, a u gjetë ujtë? Që prof, për vi? Kur ke dind, a pa të erati prej katët a vlojut, kur e ke një vogël? A i tha, jo mërë këti, po i thëmë. Shka ta zoni rrugën Valboni, prof? Ty po të pësë. E, se kem qenë këjshi, edhe e pa të mprit poshtë fati. Edhe shumë kem qenë gëzuar që keni shpëtu që e një të shqimtarë një nënë të shkelqyshme, edhe një babë të shkelqyshme. Dhe ma të kitronin të qesin tash Explorer Shkencë. Të regoj për Valbonin, do të të regoj një më shëfësi. Cili o Valboni? Që ko kam atje? Valtoni më në falë. Valboni më mirë ki? O, së pash! I vogële, që më në komë se të... Që? Qyre, unë e jëmë edhe qëllë edhe qërë. U thëmë së dhe që që? Dë që. Po, dhe që që të bita. Dë që fazit. Kër grune që me lindë, baba i të në profesorin që ja dhuroj, e ka quë grunë teme me lindë në klinikë, se bëne ishën të ugëbashqë, edhe i thash, këmë të ablet një këmishë. A që këmë majtë fjallën, që kanë kaluar 24 vjetë, edhe? Që këmë lëndë. Normal. E takove e ditë për gjithë momin, bo më abetë, tha halal të abovë zotë jo, se këmë ja upru këtune, që a qojnë. Se aja është njeri shumë i mëllë. Hajë ka bo për kulturë, për muzikë, që asë ka bërë. Pari Beqiri. Edhe këshka të thëmë dhe disa fjore dhe u mëndej për këteva gjimnozën, isha në zënë si mirë bëqë. Po, për shihet. E shisha si s'kisha mundësi i shkollimi, dhe është atiki për Shqipni. Në Shqipni? Në Kufi. Okej. Me ikë sepse më thëj që në ke babën heroj në Shqipni. Ishte një moment që e hëtoj nëna ime, zurit qaj edhe më ndale. Erdha në fakultet të mjekësis, u regjistrova. Në Malzis kisha asë bursa së kredise, isha familja në mike. Këtu isha refugjat, palestinez. Edhe ishte e rana ajo punë. Qëka ndodhë? Në besun e u futa në ujnë atë mjekësisë. I këshim profesorët Beogradit, lanë të kryesore, matrona. I mora notat e mira që i studiue mjekësinë, që i studiua të mrekulijat, harmonijë që i kanë organet e organizmit. Që i studiue... E që di që është funksionon njëri ju, profesora? Ashtë e mrekulushme. Ashtë e... Po shpjegushme, unë thëmë ka njëherë e studentave. Mërë e djemë, kjo në gjithësia, kjo në toka. Toka? Po, toka. Gjithësia toka. E hek një copë mishë, delë prapë. Po. E hek kashtën, ta hek një kamë të në tjetërën. Po. A këtë më skutëm, sa ka depërtu njëri unë gjithësi? 4%, 10%. Sa ka depërtu në tru?
Qaq, 4%, 10%. Qësh funksionen më prof, melqia e hepati pankreose ato, kushim son më këtajnë organe. Ashtë shumë interesant. Për shemull, ndodhë që veshka me metë po gjak. Po? Edhe parlamenti i veshke së mledhen. Ku kanë salën? Tonë që e kanë parlamentin veshke. Ma, natyra. Qa pojnë atë? Veshka e ka kapë thatëshia, po do me maru krejt, e qënë delegatin të melqia. Shka i thotë melqis? I thotë melqis, na jem para kapitullimit. Po, për lypim mbi këqyrje ndërkombëtare. A i qëtë Renini. Renini shkonë i thotë hipertenzinit, melqi. Shka i thotë? I thotë, i kem punë të pusë, po vdesin. A i thotë, melqia shka i thotë? Melqia i qënë dy delegat në hipofizë, është një gjendër të truni atje, po. Edhe aty është komanda mretnia. Apo, a? Aty dirigjohet, aty është perenia, edhe i thot vazopresinit. Jordan, shko thot të ngushtoj krejt e në të gjopu trupit. Se për navi unë gjak atje. Se duhet gjak me që veshkës. Pa, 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 pa. Se për më vdes veshkë. A ku zonë me thonë jo? Zonë me thonë jo, që ku me thonë jo. Qetë për punës. Qetë për... Nësi qetë për punë. Për qëtë edhe në hapsone. Po? Edhe në qofë se veshka nuk më në funizohet, që është dëmtuë arterja që që në gjakin veshk, atër hiptensioni i gjakut. A, që që zë person që ka hipertension, tension të lartë, duhet pa tjetër në fillimisht me i kontroluhe, që i thonë drenisa bubrekt. Veshka të duhet, a? Veshka të fod, e. Sëpse tensioni është qashtë që trashigimi. Edhe e kreva me kësin, besë. U bona mjek, u rritën ambicjet, mu bon ginekolog. Qysh? Shkua me profesoreshen, që një është figura të manë dritura, qa dhe të me kulli. Ky është dëshirë të mdallë në ginekologi. Okej. Okay. Zërgjoni jo me ardhë në pediatri. Student i mira, po prof? Isha student. Fë, fë, pa më desi, po. Okej. Okay. Në ortopedi ishte Bedir Bakalli dhe Agron Pushina, dy njerëz. A, ti ne duesh se... I fort, i mab. Që ortoped, ja the komen kuj dush. Edhe shkoj të Enver Baraku. Enver Baraku ish në institutin e shëndit publik sot, që është edhe krajinor. Okay. Ishin 2000 shqiptar dhe një 35 sërbë e malazet. Dhe më profesor e marrë me lypë punë. Tha ti e student i mirë, tha, dhe të me shku diku tjetër. Tha shë, këtë du marrë. Edhe pse shkova, besim se ma kishit shtatën provim. Shtatë? Shtatë që, nuk i thamë si ka bo hile, po ma qiti shtatë. Edhe me bindë, që e njëfë, atë lami, më mirë se gjithë kush. Ajo është një burë fisnik, profesor Enveri, është ende gjallë. Masë 2 muajve më tha, do të me shku me punu në katun. A unë e kësha në shpirt me shku në Drenicë. Shkova në Drenicë, punova si mjekë, mjerim, të merë. Vishin smitë për avdekjes. Bëdi që në fritin dorë, që isha me ta. Barë fri e skejshme. Po flasë vitet 76, a? Edhe me ndoha, thash, si mundin ima i këti popër? Do të bëmë epidemiolog. Do t'i vaksinoj fëmijët e Kosovës, që këta që janë këtu. Do më thonë, tu të profesor, të do të ma urgentja me qenë epidemiolog, se fukara lëk, Fukrallak. Gjasat e përhapi së mundjeve shumë të mdhaja. Ta shmune që me morën me menë. Edhe u bona epidemiolog, shkova Zagreb, Sarajev, Nish, që kanë post të organizohet mirë. Pa, kom ledhu në thash një bona, që ka që është sivija, kush do me ledhu manualin e këti ministit që e boni qëtash për më mbrojt. Vicenta ka lëfë me liber. Që e për të që këtë sivija të është gjdo fletë, ka një një faqë i ka. Kërë pash manualin, në thash më në mërë një qitë një 2-3 reklama se ku shka kohë më morë, ku dinon ato në me dhe të manualin, po. Ne i se së më rëndësit. E kreja magistraturën, subspecializimin, doktorova, u bonë ndër doktort
doktore më i ri epidemiologjisë, jo vetëm në atë i shumërtari, por në edhe në Evropë. Më rritën apetitet, më bënë antarë të Komisionit Akademia Shkencave të Kroacisë për preparate imunobiologjike, arrita me zhduk smundjet, fitova besim të popullaj. Më kujtonë në dhejtën, po i sterilizojnë shmit me vaksina, këse ishin disa për i këtune, që jenë këtu tri, kanë kësi për dritare mësë më vaksinuar, se i vaksinojnë, i përashtuar shqiptarë. Unë e u thashin në Radio Prishtinë atë ku, në qovë se vetëm ni, fëmi ka marë vaksinë në barë këse në shpinë, unë dhe të vjerëm para grandit, se isha vetë shef, se ishtë loja. Do të vjerësh para grandit nëse një fëmi ka marë vaksinë në barë? Po, para grandit, se disha... Se e disha si së morën, se ende ishin ekipër shqiptare. Por i para prinë, nëna shqiptare levatrice, u bënë shtu, bërë lindin fëmi, mërë me mend të epë dhe një dhënë. Në vitin 1989, në Kosovë, kanë dinë 77.000 foshnje. 89, 77.000? Mi foshnje. Kurse vjetë, kanë dinë 17.000, 18.000. Dhe më hëndë, popullata rritë, qikat shpëdën me lindë, pushtët. Në dikush për këtë më dhejtëve ta në tha, keme da banesa për tri. Pa. Ata që martuan, me i rahatue. Këtë tu për tu? U prish. Normal, s'ka pas më shtëri. Po u prish bre burë se u bokes që u prish. Se unë votoj për tritë. Se këto është Armenia. Edhe më ndihmën e kreva doktoraturën, në Kroaci, në Prishtinë e mbrojta temën, natyrisht se në atë kohë në gjuhën serbokroate, u zgjodha profesor, jam munu me mishë me shpirt të bëj gjithçka. Dhe ta them një mshefësi, jam i vetmi shqiptar, kosovar, të kur dhëmë shqiptar kosovar, se këmë lindë në mërë dhipo, Plava Gusia kanë qenë me peje në dhejnë 45, dhe në bathirë më i fësha kalëzuk ma kufini. E kështë ditë sakt, ok. E kështë ditë saksisht, edhe... I vetë në Shqiptarë? Që nuk ka bjeshk, as fshatë, që se këmë kalu në kam të mija. Edhe me kërë. Të Kosovës, ha? Që i luftu është mujë në gjithë të i vaksinu fëmitë. Pa ndërprej, pa pushim, pa u lodhë, pa u bo nërvazë. Po, kujdes, më ka ndohë shpeshere, mi e thirë grunë në telefon, mi thënë, mërë i fëmijët e ikë. Se shëshë në vatër epidemike, nëse marë në qafë grunë, edhe fëmijët. Edhe sot dje aktiv, profesorin, këtë pandeminë sotë? Po, dole, edhe ta që më thirë e këtë ministri li, para se me hinë studio, më mënova me dhënë kontributin të tëmë. A thirë edhe këtë zemaja, po? Thirë edhe zemaj, po isha me në thirë e Arbeni, këtë. Ishë ministri, se u bërë ishë ministri. Edhe këj sotit? Po edhe këj kështu se lëmë, sot... Për? Për me shku me ndihmue. Shko burë, ati jo, po poplit i njëman. Po të shme ndihmue poplit. Pës në hava poplin. Nëse ti qelë dyrët politika, ti shko, bë një rafsh, atë e në krypunt me poplit, në fund të jo thë kumbaj gore me ju. Në fërë një mikë jam i besin, se... Por tha? Po bëj salat prej fjallëve. Në ndhete këm largun prej pune, kisha mundësi me shku OBSH-n, me zbatu një program për zhdukjen e ethe zverdhë. Me OBSH-n, a? Yellow fever që janë ato, a? Yellow fever. Edhe nuk shkova se disha që Serbia di mirë, se në Kosovë është një epidemiolog që ka kapacitete me izbulue dhe i atak biologik. Në atë të dytën, unë i cefi, me shku në Gjenevë, që kësha bënë jemë, me publikime shkencore, prej Australisë e dhejnë drejtë të malkumë, nuk shkova. Edhe më thotë të shokimi, ti e i denonë, thotë, ti s'munesh me të shku Kosovën. Se mas ljufte, më thërën një gjenarët Amerikanë, me shku në Kentucky, me u dhejtë shëdetin publikë. Me marë përët mira. Pse s'shkove? Nuk shkove. Pse s'shkove? Se e këmë dhënë besin kësa i tukje.
Dhe ju këmë thëmë, dhe prap për ju thëmë, kjo tokë është e lamë në gjakë. Dhe kush e hanë bukën me hile, ju thëmë publikisht këtu, kanë me nëzonë hilet. Harami nuk tërshën, kur dënë tjetër, kur dënë harami tërshën? Në zonë hilet, o, më vratë e gjalli mirës me fushkëndor, ishte me komandant Ramush Radinej, edhe ato me 6 qershorë, 3 ditë pa ka pëllu Serbia. Edhe më bajtë një të bimë për kujtimur, ja u thash këte. Ne jemi pak vëthion që jetojnë Kosovë, ka vëthej, vëthej, ka nuk disa mbi emnat, kelmend, pa që jemi pak. Dhe ju bashku në luftit. Tri shkrojnë e vete, shenjë të atë arta, a i gjarë ju vra. Edhe në më thash këte. Ke mardhë, ne ka pritë Kosova, ne shqiptarëve i jashtë trojeve të Kosovës. Me sofër të shtruar. Bukën e parë ne ka dhe ne, pastaj ka ushqy fëmijët e vetë. Që është një e vërtet shumë e madhe. Dhe unë ngretëm, dhe që ja këthej shpinën Kosovës. Së ja këthej, a? Nuk ja këthej. Ju këthash edhe fëmijëve të mi, që kjo më punë 20 vjeqare, ne u këmë marrë gjitha drejtat, për milion diçka trashëgimi. Mbeta këtu, për bukurinë Zotit. Jëmë mirë. Në poplit dënë. Më thirën e ambasadorës, për ja pëmën, se së shmirë. Ja pas ka arru e, mëse jo që së të dëmë jo. Profesor e Dashu, dhe, ku këtë më bërë shtepi ju? Po shumë s'ku më bërë shtepi farë, dhe se. E këmë një banesë që më padhon shteti. A isha dekan, a isha prodekan, a isha kryetari i parë i bordit, që se ke u ke hëbërdo. Se për zvjetë që profesor, s'like gjenet s'like, na? Ishtë një problem, besim se nuk mund hi në haram. Pa që asë kështë i mështë, thotë popullin. Pa. Për arsye se nisëm prej një parimit lekës malë. A i ka vdek i ri, 33 vjeç. Për në shku gjeneralt, edhe shokët e ti me vërros, thotë kom një amanet. Hajde lek. Lemi dur t'jashtë. Së të marrë gjo me veti, a? Qësh. 2 metra vend i kom të rezervu me. Nuk e kom problem. Se dhe kush vdes. A di që linda dhe vdes. Qatë dit, a? Pa, po, qatë dit vdes. Se qatë dit vdes, profesor? Po vdes, se nuk vë kur gjanë jetë. Pa. Ma thadë New York, se që thash, këm qenë krytoj kryqit ku që në luftë. Pa. Kanë bërë 2-3 atentate dhe këmë shpëtu, që nuk gjurë rëfeja në hitha. Ndërnit, shkojshim, s'kishim që kam vequë. Të në ishim kryqë e kryqë. Që të avisa ishim mushën, me gramë me fmi. Mrizët e Berishës, me gramë me fmi. Vishin zyre në anët kura lodja, me fmi në grykë. Ne e mbën në tavolinë. Nuk kem me qka me ushqyr bebën, nona. Edhe mund të amash me menë u vëqindina. E ndzirë nona shqiptare gjinin. Thë të qëre. Se gjinë, zhangën. Se pa hangër vetë. Ska gjinë. Po edhe erdhë. Ne imë tërnava për fatë. Kërtoj bashkës i shtëmbe. Që po qërë. Po qaj që në mu ishim i stëpore si mërshim që pa pagesa. A qaj që, doktora? Po ku mash me qaj që më në burë me fatin e fmime të mise. Edhe tu marrë me pacienta dhe tu qaj? Shkëshim me pare të urna, ja u bleshim tamlin për beba. Erë na imi, tha, shumë shpet, tha kemi u prunë qumshin për beba dhe në 6 muaj, ja u bi qumshin për beba bi 6 muaj, edhe ja u bje 4.000 pelena. E ne i qumë në përmallë. E mund që po sotë më brenguash, asë mund të konceptoj, asë të mendje shnosh. Si më riharru ma të vujtje a shpejtë? Na? Ej, prof.
Çatë të hipofiza, a kena dhe dishka të peshkit, trunin e peshkit, haroj vilda. Që është halli për shumë kërë bo masakre në obrit të Lilijaj. Ne kemë gjithë vajzën, 6 mujë shënë gjinë e nënës. Dytë vrana, a? Nëna prejme në qovë, vajzë e ka thifë gjakun e nënës. Nuk pujtë e me shpëtëm. Edhe i harrojmë këtë punë. Nuk është e ndershme, bre. Nuk është e ndershme, bre, me këshyrë, vetëm e glabruë. Në betohëm, me së qëmdina, se e kësha një palat vetë kaqë. Vetëm e i pabon fëtyrës dy gjështë. E më tha një plekë, që bajsha fjallime në New York, kryetari kështu që të kuqë, e ka që Ibrahim Rugova, e më abonë një plekë. Tha profesor, tha qëka korit burrin? Tha shë burrin nuk e korit asë një sen këtë botë. A të nëzuna, tha shë jo. Nuk më nëzune. Po burrecin... E korit. E korit kojqa. Kojqa. Burrecin. Ju shif një Amerikanë, pasani. Gjalli Rockefellerit këllo sahana, këllo pjota. Gjalli Rockefellerit? Këllo pjota, gjalli madhi ka vdekë. Që i bënë atë në mojnë shkëmbore, ka ngërë gjartë me i ka vdekë. Dhe da i ka vdekë këllo Rockefellerit në testament. Që këllon kur gjanë gjalli, që këllon shtetit. E na do me asigurua, me bënë me mjëllë dhe bela. Gjallit, vajzës, mesës, të mesë. Me lënë krejtë që t'i lashë. Që shpinë. Ta shkoj njëni me bële shpinë, thëtë vete, e ka të babes, a ka bo vetë. Baba jam, 1 milion herë ma ka thonë këtë kësi. Se hajtë profesor këllëtër e qëta, a shpinë që përdo mi shqitë ti, a ki bo vetë, a ta kalonë baba? E, këmë bo vetë, që këtë gjashtë ta i të bënë, që të shpinë, që të bënë. Zdu mi ble, jo, që jo meselë, zdu mi ble për teje. Nuk e ble. Shko në lupë, diku që e kalonë baba, sa i ta le lirë. Pa e në veti, bre, tha, kështë qëfar shpio kjo. Po, tha, se 500.000 euro i vlenë, tha, ku i shqitë. Edhe sonë të përna vlenë, emisioni shumë. Edhe... Në kanonë, që vë të gëllë në do dhe ishë në bjekësu, me bisedojnë në 20 minuta më mua. Ja futa bisedës u me ta, se që ka kalë mëllinë, që të mëllë njerë që ka më shimë të njetën, nuk mune dhe që me folë, oke, herë, e të proj t'jo folë edhe me njerë shtu. Unë pyti njoni, tha. Profesor, tha, kush për i vjedhë paret që për japim për Kosovën. Kretojnë e kryqit kush, tha, shpë nuk e di. Sa japim, bre, tha, 20 dolar kanade, që ishin 17 dolar... Amerikan. Amerikan. Shumë. Njoni, hajke gëmë për qapje, sa kurë. Më të shumë. Më në kërë marë studenta, sa kësë kujtë e shqipë mi harë në veshtë. Bëjë në vëndë. Edhe dhe dhe veshtë e veqëllë, mashalla. Por një anë, tha, shqipojnën këtu, dy zinëgjirë, shumë të rashë. Tha, shgjallin mirë i kaj që e, tha, tha, du të atëgoj një nxarje. Tha, shkon Stefani në Amerikë, edhe pjeshe kompjuterin. Pe pyta, Mr. Joe, what is this? Qa është këta? Kompjur, kompjuter, qka di kë? Qka ta pjesish? Tha, pyte, qka bo nana jeme? Nana e Stojanit po gatu drejkë, e mund shme. Pyte, tha, qka më punon? Motra, kompitej, motra e Stojanit është teknike e farmacisë. Ja qëlloj, e ta shkë me veti, ta është vesë ka po bu baba jam dhe baba më kom dje. 400 burra e gro. Pa. Tha, qka bënë këtë moment baba i Stojanit? Kompitej, baba i Stojanit për në zanë peshë në mëravë. Ja qëlloj mëravës. E, tha, taljoga, se baba më kom dje. Ka vdek shfaliri nënës, babën e ke gjallë. Kështu që
lëmëtrimi, lëmëshoqe, ne i kemë bërë kompjutera. Këtë këto pare që jepë një për atë dhe, futen kompjur, përpunohen. Ku futen? Në kompjuter. Po që shëta që ashtu? Në kompjur. E pas ke poja për në kalune atë në mërosin. Ashtu tha. Edhe, shëtash, futen kompjuter. 25.000 mësuesa qërë dhe profesor universitar i man qaj fënd, i ujë. Pa që faqen e bord. Edhe qaq? Edhe po më afrojnë në fund që ta me sakër. Tha shë, e për këra fund në Republikës Kosovës, që tha jo. E pse bre burë? Tha se, që ka bo Kosova për mua? Tha shë, Kosova për ty ka bo shumë. Ka dëmë prej qëtë vend Kosovës vend, prej filen vend. Qëka para qëtë filoni për ty? Tha, mi gja jam. Qëka para qëtë filoni për ty? Halla jame. E ta shë ndë gjë që ka bo shumë Kosova. Ka bo minë si ta ka thuj qafen. E t'ka largue. Që t'i kje shumë i paftyrë. I tha ati? Po, po e këshyra i herë, po të isha dhe mësulmov të shindo si më brojnë. Vetëm një kratë kësoj Shqiponje, po e shite, ti, në ta, më ta mboj me mjëllë. Edhe migën, edhe hodhë. Që i lypë, më ledhe mjëllë për atërën si kënë, e u që më kryqikush. Po. Tha besën e kje, tha, caktom i 7 familje, prej njësër, i mboj. Në New York, të bëjmë të regojnë nështë të shkurtoj që ka ta mërmenë. Se në shkurtu? 2 orë i kena kalu. Po vjen një onë, lov, jam ishte shef i zyrës për Amerikë, edhe po i thotë, kush po i vjedhë? Ka po shkoj këto pare, se a ti s'munë shka i bon, 2 milion njerëz, me i këqyrë, me shku dherëm dherë, me u bon ben gjami në kishë, se përshkojnë në regullë. $50. Kjo a i vlau, sa është ne vreka i, sa është politikanë, nuk është që në kështu i qëtë. Sa që $50, në shumë në zyrën. Mërëm pa muaj pra sarë se ishte i krahi ta më të. Ka marë sonë të me që ndarë. Edhe ndë gjo, Bes, Shkova. Mua rënë ata shtru në darkë, shtejka. Venë në lakrima dhe Krishti, venë lëtë të Krishtit, me Shqipojnë, një kuaj Sicilisë. Tja nisën mu për jargë, me hongër. Hajtë, bëtë. Ajë që une ishte më rizhinë prej më rizhinë, se na 80% Shqiptojnë në shku në Amerikë. Profesor, thash, me ma një french fries, një pomfrit, një pjatë. Dhe një Coca-Cola. Kaqë. Normale, zakonshëm. Ata hajshën, asë po këshyrë, që po hasë, që po fi. Kër u kry, statës më pagu $2600. I pagu i ka i shimë t'i lëndorë. Pa. Për e më në ati, që të përja për menë, në thëmë, sa bëndorë ka imë? Po që qatë fardorë këtë thëmë, dhe që... E pagu i... Ja, sa bënë? $5. $5, 5. 5. Do është ta me të vjetë, dishka? Një pjatë, a si një kua ku thash, më shumë mërë tips, ata ti mërë po, pas me të përshim. Kur e ka po, aj, tha, tha, ma koritë e sofrën. Aj, aj, aj. Sa koritë e sofrën. I edukova këta? Por, tha them diçka, ti nuk më prune mua në dorkë. Me ma dhonë një dorkë si mikut, po më prune me më shqitë menë. Si me më ble, kujtove që për më ble. Ti, për $50 e bënë të në të shamot, të në të zhunë. Atje? A jep $2600 që i shamot 26 familje. Një mojë gjithë që $100 ishën 200 marka. Po. Ishte në vitin 94, 95. Po, një në dyrë, met. Kur i shku nese, në listë 17 familje. 30.000 dolarë.
A ti shë që shkillo bu, me mamë. Edhe që të regoj edhe një ndodhisi, më ka metin kujtese. Kur dhe libri kujtime, këmë jë dhëmë këtë ekipit ju i. Ishala e në kështu bërë gjithmonë. Ishala kështu prej jetimi dhe i të akademia. Shkova në kish Shenpalli, një mrekulli e mrekullive. 1500 burra e gra, që nuk këm takue bukuri hynore që në të kishë. Malësorë kur bine në rafsh, ushqimi mirë, genet e postra, bukuri me sëmë, bide më bike marë me këshyrë gratë dhe me këshyrë burrat. Kërë prifti, së për e përmën, së është një burri më në këllushë, e falendrojë me zu Krishtin të madhin zëtë që ka qumë është njeve, profesor doktor Isup Dedusha, në kryetarë në kryqit kushtë Kosovës, që e ka qua për dekanin për mjekësit, fakultetit mjekësit, e bëllë. E fajnërim pisën fistekun e të dekët, edhe u bo bërlëm. Dhe që atë mirë, si du në parti? Si du në parti, pëse ata e manësort, ishin me ljubin. U kryë mesha, për i thirë kë, hajde një kafë përësojnë me folë, hajde një kështu, edhe në zhëtëre vetë, manësort të mi. Po. Besimit krishterë, katolikë dhe, ma më hipi më lefi. Po më thotë, më trajtut me shku në gjami. Tha se sot është dita e këthimit haqive prej Arafatit. Shkum në, për të vetë jo në gjevalin ngegën që shkum të akull humanist e gjall e burë e adhëtarë matë ma detrojit. Tha shtëkoj që në këta. Tha jonë 90% Macedonisë. Shqiptarët, Prespës, Manastirit, Strugës, Reshqins. Hoxha është, tha, i... Hoxha është i Shkodron. I Shkodron. Në më, të ne apriti Hoxha, më se këtë një armë. E këshin bo një tavolinë nëltë. 500 burra e gra e thmi, këshin pru muzikë si këtu. Me festuë, ditën e Bajramit. Okej. Vogën. E prifti s'ka i meje, një plak tjetër. Edhe kjo hoqa dhe të falendrojmë Allahin, a i tha Zotin kjo Allahin që nga ka qushtu. Tha e lusim, tha profesorin të mërë një fjollë. Dhe shta shë mërë fjollën e ka më metë në fytë mishi, edhe këti si sërdhën me fullë. Po jo thëmë, fatëbarësisht, unë këve prej trojëve të një ke jashtë Kosove, Shqipëria dolin vete, Shqiptarët ku do morën frimë Shqipë edhe janë, kanë një nonë e kanë Kosove. Do të angrisim. Lazën e motra ne ka pritë Kosova me sofër të shtrume. Prej manasitën të i varë janë 500 mjekë që i ka shkullu Kosova. Që i kanë ngritë Kosova. Po flasë ashtë mështë për mjekësishë, jenë pro dekanë. Punë të matë mira, banesa, të gjithë, ja u ka dhënë Kosova, e ne i ka dhënë Kosova. Të shi, që të nënë nuk keni. Një ashtë. Vetëm Kosova. Se ka bërë shumë. Thash, një sen për ju thëmë vlazën e motra, unë jëmë kryetari kryqit koqë. E kom partinë më të fortë në Evropë. Rëdhë 2 milion fukare. Co këtë ishën pa punë. A ne që ishën ka 100 marka, se dhe që unët. Thash, në qofë që vjen edhe Hazreti Ibrahimi, prej Ibrahimi Rëgohën, edhe në qofë që vjen shejtoria nën Tereza, Amanet pare kesh më së vjetë. Kosova e ka qeverin e vetë, ka fondet e vetë. Në qofë që nuk i dërgoni, qënin bërësi islame, qënin bërësi të kishtare, edhe ndërgoni një vanë në juj. Edhe të është vlazën e motra, dhe është i madhë dhe zotë mi u parë në dhej, të ljumëtëm, që i ka luftojme. Në dhe të ngrisim Kosovë, dhe të ashtirojmë. Po ju kërkoj shumë falje.
me zemër, se apo dhe kemishi, besim, salata, në Amerikën. Patë, sa bje. Thash, nuk mundem me hangër darkë me juve, dhe i sta, fëmijët në Kosovë, vdesin në rrje. S'kanë bukë. Besim Dina dhe motër e vlazën u bënë një atmosferë të mirët. Miru pafshim, qovan kom, gjevalini me mua. Ta, qëkojmë në të të shqe, bëjnë e ka i sëndvirë se da e për cilën. Mund të imaginoni, andalë muzika, i kanë mledh 30.000 dolar edhe 17.000 dolar që i kanë quve shqiptarët e besimit islam, me ofqu vlazënëme besimit katolik. Punohet. Ajo me qitë shamin, një më një Kosovë, se në kryetari i kryë qitë kush, prizat zotët. Jo, vla. Me vdekë krejtë Kosovë, krymë kryve. Me shku me lobu, si jo, ti. Jo, jo. Me lobu bajat mishin atë. Me lobu bajat. Pro, këtë shrejmë të hongë, po, me lobu bajat edhe... Me lobu bajat edhe... Këtërnës jem taku me dreqet birin. Pa. Me organizata humanitare, me kongresist, me senator. Krejt, bë krejt. Me kryetar të kryqëve të kuqe. Këmë vajtu bre, që ta mërë menje, ma dje pa të thonë një një këtu, tha këmë po do me bënë pavarësin për e brejmë rrugove. Po jo bre, së po do me bënë pavarësin për e brejmë rrugove. Po më besojnë, së më flasë me letra. I thashtë e utës për ta qeni, se së këmë po më shkru shkurt një biografi, Qeme? Që e shkurtova për e një qenë dhe qka foqe. Qeme, ku më thonë më burë? Edhe? Që sonë të është emisioni fund për këtë sezon. Që dënë në rrinë denë të torë që të qërë, unë e ti. Shka, u bu bajata shka, që do të qërë një? Që dënë në rrinë denë të torë. A përdinë, prof, se që u knashe njerëzit. Explorer o burë, që shfarë të pësirë. Me thënë drejten e të prova, pak po... Kështë e të prova, marë këtë të buqë, marë këtë shkallë zonë për qëto libra, edhe 4 pyti i kom. Kjo është të rrinë mjekësis. Ku që është pi emishti emisioni ti VZD? Po, vetëm zotë jedin. Qa është to? është fjalla që ka përdur, kur kalon pandemija ka thonë VZD? Edhe lullë, ra kala ka të bajtë. Prof, shka është që këtë libër? Kjo është historia e mjekësive shqiptare. Historia e mjekësive botënore dhe shqiptare prej Dardanis dhe Rysët. Dhe me thonë, të e në përfëshi dhonat një liri, në Bizanti, për Shqipnin, për Kosovën, gjo një 4 sheku i brezit Arnaut mjek në Egjipt që kanë arrit emën. Shqiptarë dhe ata Arnaut që në kanë thonë. Arnaut, po që kanë rrit. Qa ka ndodhë në Kosovë? Oshë që të da. Kush ka vdekë? Fare epidemi që kanë qenë? Shqipo në ka falë edhe plerotja, po? Aton të ka. A që tjetër në kom, a? A? A jo, enciklopedia. Po dhe kjo është e profes. Në kjo, këto të akumë punë me ta në shkru me ta falë me zemër edhe me shumë shpirtë. Pse? A i ta ka dhënë për emisionin, për te për gjitha të mira që po i bënë këtë, për këtë milet. A po bënë për nga po? Po bënë i shumë më rëbësim. Po bënë i shumë si u dojnë edhe fëmijtë. Unë e i këmë dy mesa dhe nipin, thënë, është oksigeni. E bojmë për një ma, për që ata në dojnë? Se bojmë për një ma, nuk ka këtu mashtrimbe. Ja. Nuk ka improvizimbe. Ja. Më ndëjë u thashtë se kjo ka një ftyrë shumë karizmatike, shumë tërhesë. Muna? Shumë binëse. A i kishu zatë mirë, prof? A i këmë më në... U thashtë, jam duqe, po me pa përsho, se i këmë bërë dy pëshë. Pa përsho? Kështë që... Për pëthu karizmatik, muna, ja, prof. A do më më në shkru? Po. E thash, fjallojnë në ciklopedik shqiptarë që ka bërë Shqipnije, po përfshirë dhe Kosova. I kom shkru zerat për Kosovën. Shka ti bërë për Kosovën? Zerat. Kaj që ka bërë në liksin e Kosovës, që në fjallojnë në ciklopedik. Po, a? Fjallojnë në ciklopedik të Kosovës, që këmë qenë redaktor, i kom bërë zerat për shëndëtësi. Peja ka bërë një monografija, ku më shkruve historikën e shëndetësisë Peja, se kje që ka shkruve. Prej antikës.
E pa të njësë dhe Prishtina, po metin kërku. Veç meta vetëm me deshqa dhe me thënë diqka. Njën dy momente që më kalonë përshqypje një jetë dhe më shpërblyje. Në vitin 2011, jëmë gjithë në bordën evropian për luft kunder ethës hemorajike krimbe kongo. Ethët hemorajike? Grupin prej 5-6 kënstorve. Shqiptari ato, i suft të dushaj të... 5 jahudi edhe une. Në vitin 18, që veç isha pensionue, më fushën komision për prodhimin e vaksinës kunder ethës hemorajike krimbe kongo. Që në gjithë vjetë, në vrasin në rishnët. A ka gjë më të mërë, më thamë, prej shkap di qaj burë gjë vjetër, e ka hangër rishnët. Qështë dhe? Jo, për kjo është. E pa shpjegushme. Një këmë thamë shpesherë kësëne, nuk bëjmë zhurmë. Shëndeti publik, instituti komtar, nuk bëjmë zhurmë. Në vitin 2000, kër ka shpërthy epidemia, dhe kjo burë që ke përpara, e kemë bashkautor i genomi 3 virusit, që ja kemë lamë emnin Kosova Hoti. Hoa. Jo Kosovo, Kosova Viz Hoti. Kosova se. Ashtë në Kosovë, Hoti është një yllë i dritës që ka vdekë prej qësaj smunit. Pa. Djarë 9 vjeqë, s'këm pa thmin ma të buku, dhe një adam, ishë një prosreshe Ljubljanës që është emën, ajo tha, Kosova po, po vizë foti. Ta shohi në nomenklaturë mjekësore, kur futën në librat mjekësis, e gjeni virusu i Kosova hoti, është atë. Jusuf dhe dushaj, shvetoni, lezoni, edhe keni me pasë e shqë Kosova. Edhe njëre jëmë gëzue, që njëri gëzohet, që kur 300 fëmija, në rinë suksese, jënë ato gëzime që, asë njëre që më gëzue për suksese të mija, që i këmëri me kratë mi. Kur Sali Berisha e ka dekorue babën tam me urdin në infrashë. Sali Berisha. A Salimu, do që shpa Fatun Berisha? Presidenti Shqipnis në të ditërë, kurse mizën e babës e ka dekorue me urdin e heroj klasës dytë. Që i ka hanë jetën për atë dhe. Njënë dy momente, edhe kjo thash për Evropës. Jo si, po ishte mira që tash përbred i kush punën. Që që me thonë drejtën, e të prova pak, po e këmë një vetë e shumë të kënoqëm. A dhemë pse, se është edhe emisioni fundit për sezon, edhe ka qenë një rrëfim i bukur, në thashë si me po eksplorej, edhe nga më spashin pas mundësi tjetër me të një mu si profesor, për të një muem të dëgju e të uknaqë, të umbur që ka shqiptar që si sojë si ti. Fajmë dhe që, jam një një prejtër një. Ushallah. E përsej shumë muzikën e qikave, e orkestri është i jashtë zakonë shumë. Po, matë mirë të në botë janë, përbes. Vërtet janë matë mirë. Po të kanë lëmë përparësi sonte, se i kanë dhe jatë 2-3 kongë të gashme, po të kemë dhëmë përparësi veshtime në vërësi. Jo, në gjej krejtë. Në fundë këna me ngu. Zakonishtë këmë qefë, me dhe gjuni kongë, flutëro plomba, zogo, shqipojnë, për mi hava. Për arsyë që në tretë jam të këmë në Amerikë. Shrujbe me se më hinë që atë temë se për fund të alash një omelsin. Në shkru ma që ato. Abre prof. O flutërë plumë, o për mi hava, o për mi hava, se gërbe qori kanë... A përshë që për ti? Mali për babën anë. O që sa vjetë Kosovë s'jëm konë. Një maj më artist. Di-di-di-di-din. On ka marmali
kongën të shkru ke, e po, profa. Pa... Sa lezet në niqë si njëri, po shep. Që të ka shkru eruditit, se më s'pilezu, ku të më lavdon që kënë njëri ta kënja shpirtë, më du më rritë me anën pak vetët, prof, se e më lotë 509 emisionin, bo. Eruditit dhe shomenit shqiptar të Kosovës me respekt të thellë, zotëri Besimdinës, Jusuf Zedushaj. E ka një farë endemije, pandemi se kemi endemije, kena mrena, ka herë i kup stafi, dishish një farë endemije vogël. Mikut tim të qmuar, zotëri Besimdina, që në familjet shqiptare rezaton pozitivisht dhe shpres. Pozitivitet dhe shpres. Profesor, pyetja fundit për këtë emision, se sigurisht që mendoj me ju është, si mendoj me Google dhe me krejt bashkë, pyetja fundit është, kush është shqiptari më i gjatë në botë? Shqiptari më i gjatë në botë, gjithanë i globit është Drendë Dushaj. Drendë Dushaj. Që që kjo e Drendë Dushaj, numër 24, Be Dushaj, basketbolist. Këto është në fotografi me... Unë e pisha, që të më marrë, ku shë ma kë? Kjo është i gjalli mirë në yllë tjetër. Kjo tjetër, ku shë është? Kjo është futbolisti maj mirë i Zvicrës, edhe Gjerdan Shashiri. Shashia pas ka nërë ftyrën, fotografia, a i pak e kohë, që shtë? Një ba? E ka në zvoglu këtë Po, be, dishka, se në gjofta për besë për që atyit. Për e një pishtë në sadore atë do. Që? E më përmdo ka që e kesh pashtin në arplan, pa pa shapon, në gjithë. Që shdo thujnë? Që të bale e të basketbolit, të mrejti sportave, futboli është sport, pa lidhje. Që e vla, të duhet tru. E kanë, është 2 metra, e 90 cm. 2,90. Po, parë se 2 kanumë në këpucës. Ashtë i gjalli zhvillu më drejtë, folë bukur që ka kry dhe gjimnazën, edhe Shqipë edhe Anglisht edhe Italisht e Spanjë, i përzinë. Që të pas kamësu më thonë kompjurër? Ja, më kamësu kjo, sepse për momentin është absolvent, lunë për brend në Rhode Island, lunë basketbol për kolegjin, po shpresën që kam u futë në NBA, E dhe lakë është të sajnë. Unë e vetë i urej jetë gjatë e shëndet, i këmë thonë, babush, bazohë në kratu, me mendjen tënde, në punë. Talentë e shumë hapë. Po i për fati ka dy vlazën që janë të fortë, ata dhe e kanë shkollu pa hile. A tjera, traka? Ta njoni, tha, si e bone këtë pasuni, Tha po, i bleva një mullë 50 cent, e fshina shita një dolarë. Po. I bleva 3 mullë, i bleva 5, i bleva 10, e u bëj posën. E u bëj posën, jo tha, se vdis gjyshja e milan një milion dolarë. Pa e ndojë shumë po ta kënësi. Prof. Ta shkurto që ka dush. Kush me shkurtu? Jek që ka dush. Jo, vlo. Asë një cenë se hekim. Vladin Beqiri u përshëndesë në nërën të rëkullushme. Qika, përduke një shumë bukur. Donika. Donika. Majlinda. Grahme ju poj një krej se e që ke gjojtë në shkollë muzikës, që është pianisti mirë. Okej. Ajo është ka kryo dhe pianon. Edhe i këshim bo një gjerim Amerikan të Iro Bareshës, televizioni për shtetë nërë, E ka ndonë e thotë, thaj që ka nona që jem bo pianist, se këm dashë më bo gitarist. Se unë e këm pasë e hatë musën shoklase. Apo? Në Francë është ajtë hatë, apo? E hatë që në mrekulli njërzorët. Dëshë me në ngjerë në klasë 4 të hatën e silem. Dëshë me rej profesorin, po njëri këshku në Spanjë e këshku në vend e parë në gitarë. Këtë e kemi ngellë matematikë, o nuk ka muzikë, nështë ta muzika është matematikë, se e dinë... është kontra matematikës? E matematika, nëna gjitha filozofia, gjitha degëve... Si që ajo që tha parës? Po, po.
I po Fiza. Qërë, i po Cilësi. Shë që ju falenderoj për durimin që pat. Ju këmë shërdu pat. Jo, jo, po. Jo, me shërdu, po. I dverë, po ta kënësim. Dalim tash për profin të apim kaj kafe. Ti nime dhe dosa me ekstra. Tash për dalim e në eksplorer gjithësi. Dalim kap dhe nëse. Prof, falimderit. Qaj këmë bo vete të shti të li bëdlakinin në krye. Prof, mas pare falimderit që nga ke ardhë. A bërë me nga bo fotën e në mision, se e bërë një foto që qështu që shjela. Prof, falimderit që nga ke ardhë në misionin për mdo s'ti sezoni. Po ta kështu. Profesor doktor Yusuf Dedusha, i prof, la po dalim pipim kaj kafe, ma vonë vi me quiz shikus të ndërruar, dërsa... Vajdoni se ufshyri pjesën e dytë me knaci. Quizit! Shka pak nojim, pa mu? Kong Qamilit Vogël. I vujtun bashkë për profen, se e këshin pas lodhë shpirtin shqiptar të krejt profes. I vujtun jam. Pas këngës shihemi. Profes.